mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jetën Kosovë. Sonte do të mund të shihni një debat me inovator, vullnetar, artist të cilët po punojnë punë të ndryshme, inovative edhe të mira në kohë të pandemisë, duke u mundu me gjetë zgjidhje në situatën e re të krijuar edhe në art, edhe në teknologji, edhe në fusha tjera. Mirë po, para se t'i shohim ata, ta shohim një debat që kam zhvillu me shqiptarë që jetojnë në katër shtete të ndryshme. Në Itali, në Singapur, në Amerikë dhe në Angli. Këta janë shqiptarë kryesisht profesionist shëndetësor, por edhe hulumtues tjerë që punojnë profesione tjera, dhe me cilët kam bisedu lidhur me atë se në qka kanë kalu këto shtete, në qka po kalojnë dhe qka janë mësimet në cilat mundet me u thirë edhe për i cilat mundet me mësu edhe Kosova, edhe Shqipnia, edhe Maqedonia. Këta shqiptarë janë prej tri trevave, shqiptarët Maqedonisë, shqiptarët Kosovës, shqiptarët të Shqipnisë. Milioni ti prezentoj, debatin që kam zhvillu është me këta panelistë. Skender Murtezani, shkencëtar i epidemiologjisë klinike në Amerikë, Hektor Grashdani, mjek në Itali, Epi Ludvik, themelues i çmimit për guxim në Singapur, që jeton në Singapur, Ernest Gjofa nga PEA, është tash onkologe në Angli, Kreshnik Hoxha nga Prishtina, shkencëtar farmaceutik që punon në firmë farmaceutike në Angli, edhe Blerta Begisholli, kandidatja e doktoraturës të shkencave politike që jeton Firenze të Italisë e është nga Ferizaj. Të gjithë këta i lidhëm me një debat të shohim çka na kallëzojnë për mësime që i kanë nxjerr ata prej këtyre katër vendeve ku jetojnë tash. Mirë se vini në Jetën Kosovë, kisha dasht me fillu mas pari me Skender Murtezanin, shkencëtar i epidemiologjisë klinike, profesori mjekësisë klinike në Amerikë, për shkak se Amerika po kalon në sfidën më të madhe që tash. Zotni Murtezani, apo na kallëzoni njëherë komuniteti që jeni tu e trajtu, mes tjerash komuniteti shqiptar në Amerikë, në çfarë gjendje është? Komuniteti shqiptar në Amerikë është në kohën e fundit jashtëzakonisht i disiplinuar, e kuptojnë seriozitetin e momentit, edhe pse ka të prekur në rrethin e Queensit ku jam unë dhe numri i pacientëve të mi, e kaluan këtë krizë jashtëzakonisht mirë dhe tani ndjehet se zbehet forca e virusit korona, jo në shkallën që e këshim dëshiruar ne, po shof të gjithë pacientët që ishin me pozitiv për SARS-CoV-2, tani janë në gjendje shumë më të mirë. Kemi vetëm një pacient në gjendje serioze në Staten Island. Shpresojmë se edhe ai së shpejti do të del nga ventilimi mekanik. Sa pacient shqiptari ju ka ra me i trajtu edhe sa të përgjithshëm COVID fundit edhe në çka kanë kalu? Po, zyrtarisht janë afërsisht, ndoshta afër 500 pacient deri 1000 diku, janë testuar mbi 200, edhe a kjo pjesë direkt në zyrën time janë afër 12 pozitiv, po kam edhe pacient që janë testuar në Bronx, në Staten Island, ashtu që numri arrin diku afër 50. Atë që kemi po prej raportimit medjave është që as sistemi shëndetësor në Amerikë s'ka qenë i përgatitur maksimalisht që shpritet me një venit zhvillum për me u i përballu krejt të smurve prej COVID-19. A pajtoni me që deklarata jo? Edhe që shju gjeti pa përgatitur që kjo smundje, që kjo virus vendin ma zhvillum në botë? Pa dyshim, jeta, kjo shumë të drejtë, është një vend që i afron 95% të rrisive mjekësore për krejtë botën, me një mjekësi superiore, menaxhimi definitiv dështoj. Nuk ndryshon as pak ata procedura, ai algoritm që u morë prej në fillim nga qendra për hulumtimin e sëmundjeve, nuk bëri as një dyshim për një muaj e gjysë dhe isa numri rritej e rritej, edhe vdekshmëria bashkë me te u bë më e madhe ndoshta edhe në botë.
fatkeqësisht menaxhimi dështoi nga lart, po dështoi edhe sjellja e individit. Kjo është, këtë luftë fiton vetëm individi. Menaxhimi duhet bëhet nga qeveria, vetëm që ata që nuk e kuptojnë rëndësinë e kësaj si individ, edhe janë shkaktar të shtimit të numrit të sëmurëve, ata duhet në mënyrë ligjore të dënohen. Kështu ne dështuam edhe në aspektin e masave për mbrojtje personale, që duhet PPE, unë bëra abrivimin Shqip, masa për mbrojtje personale, ku janë maskat, ajo gaun që shtrihet në trup, syzat, që mund kënë pjesë e maskës mjekësore. Ata dështuane u panë se ai numër nuk ishte mjaftueshëm. Mbasi kjo dështoi, pastaj kjo rriti numrin e nevojës për respirator, për ventilim mekanik, aty do më thonë ishte një shkallëzim i menaxhimit pa dëshirueshëm të në Amerikë, ashtu që nuk ishte menaxhimi i nivelit të shkallës të sistemit mjekësor, apo të nivelit të edukimit e profesionalizmit të atyre që i shërbejnë mjekësis, dhe ishte problemi i disiplinës, i mbajtjes e distancës, përdorimit të maskave mjekësore që erdi shumë vonë, edhe vetëm për ilustrim, edhe maskat e thjeshta ishin gjë më e mirë se sa maskat profesionale. Edhe ata që ishin profesionist nuk e kishin atë mjetet e duhura për mbrojtje personale. Kjo e tërë kjo ndikoi që numrat në Amerikë janë të papritura. Zoti Murtezani, faleminderit për këtë sinqeritet, në mënyrën që përshkruani situatën. E zotni Grashdani, ju jeni në Itali, mjek në Itali. E ndëgjum Skenderin që tha, na dështum për këtë arsy në Itali, a është qajo për shtypje gjithashtu? Italia është vendi i parë që u prek në Evropë dhe dërvëdhen të parë që u prek jashtë Kinës nga epidemia. Epidemia e goditi fort Italinë edhe për arsyen sepse politika në fillim po e merrte edhe me lehtësi, edhe me dyshim për sa e rëndë ishte situata. 18 ditë u mundua që të bëj containment për mbajtja e epidemisë, po nuk ja dolën. Kjo ishte një vonesë derisa kalovi te faza tjetër, faza e mitigation, njerëzit të mbyllur në shtëpi. 18 ditë vonesë krijuan këtë gjendje të vështirë, sepse epidemia në fillim ka një fazë që rritja është e ulët, rritja është lineare. Pastaj numri i rasteve të reja merr një rritje eksponenciale edhe frenimi kur rritja bëhet eksponenciale është shumë e vështirë. Nga rritja eksponenciale, duke mbyllur njerëzit në shtëpi, rritja mund ta bësh lineare, edhe lineare u bë rritja në Itali. Por gjendja u bë e keq edhe shumë e rëndë. Shumë të vdekur e keni parë dhe juve, 800-900 të vdekur në ditë kishte në mars. Tashti është ulur në 400, i keni parë kamionët ushtarak që merrnin të vdekur nga spitalet e Lombardisë, se nuk i varrosnin dot agjencitë funerare. Hektor, në fakt pasi ne gjithë me ankth e kemi përcjell situatën në Itali, mendoj që ka ndikuar mënyrën qysh ka vepru Kosova, po qysh po e sheh ti, qysh e arsyton ti që derisa krejt bota e shikoi Italinë si shembull qysh mos mendoll, Amerika nuk ka që i ndërmori masat tu e pa Italinë. Qysh e spjegon ti këtë punë? Ta e shi, unë i kam dikur që ka ndodhur në Amerikë, po unë jam këtu në Itali, nuk më bie mua të vlerësoj për Amerikën, po besoj se gabimi ka qenë i politikës dhe kryesisht i presidentit, sepse pjesa shkencore në Amerikë janë, si që tha dhe profesori, me vlera shumë të lartë, kam shumë besim të epidemiologët, instituti, National Institute of Health, punojnë shumë mirë ata, Dr. Fauci, të gjithë janë ekspertë dhe njerëz punëtor dhe të dedikuar, por nuk u dëgjua këshilla e shkencës, u dëgjua politika dhe ekonomia, nuk u dëgjua shkenca.
po duke mos u dëgjuar shkenca, edhe ekonomia do të vuaj akoma më tepër. Në qovë se do kishin mbyllur njerëzit në shpi, si që përfolje dhe në CNN, që në shkurt, atere nuk do kishin ndodhur kjo gjendje në Amerikë. Kush mendimin? Ernest Gjofa, okologe në Angli, a u ndigju shkenca në Angli, a u i njëru? Për fillim, po flasë. Për fillim, me siguri me një rezervë të madhe. Masa cilat janë duhet mundër marë, është opinion kjo publik edhe të qeveria dhe nuk e ka pranuar, nuk janë marë me kohë. Si po duket, më tepër shteti cili edhe është ka e udhëheqë këtë pandemi, është bazuar më tepër, është munduar të merë ko, edhe pse kemi pas mësime të drejtë për drejta nga Italia edhe Spanja, duke marë pasur që ne kemi qenë 4 javë para Italisë edhe dikur 2 javë para Spanjës, po ndër mbas Spanjës në falë, edhe ka qenë një mësim shumë i duhur për ne. Sa i përket mobilizimet në kuadër të spitaleve, ne kemi bo shumë në kuptimin që të gjithë mjekët janë mobilizuar, repartet intenzive janë rritur, mjekët janë ritrajnuar, edhe kemi qenë të gatshëm në kuadër të spitaleve. Mirë po si duket qeveria është friguar se sistemi shëndetësor nuk do të jetë në gjendje të miret me të ratit influx, dhe është ka mendu të merë pak ko sa i përket vënjes e masave të duhura, që është mbyllja e shtetit, izolimi total, i cili është marë dikur rreth 7 javë pas vdekjes së parë nga Covid-i. Dhe më thonë, krejtë shkurti ka shku pa vendimet më dhaja, duke pritur qka pëndohë, ta shojnë me curinë e smundjes, rasti par ka qenë në fund të janari, së rëtë të një janar, vdekja e par nga Covid ka qenë me 6 mars, nërsa masat kanë hy në fuqi në fund të marsit me 23 mars. Atere kur veç numrat e të konfirmume, e cilët mendojnë që ende nuk janë shumë reale, përshka këse këto janë këta e vetëm pacientat që janë pranuar në spital, si dhe dëkshmëria shumë e madhe tash në vitë 12.000 vetë gati. Ernest, si punëtore shëndetësore shërbimit shëndetësor komtar të Anglisë, NHS, a jeni të i vujtë pasojat e asajt për cilën po kritikohë qeveria që e ka zvuglu bugjetin e shërbimi shëndetësor kombëtar viteve të fundit, a keni mjetet mjaftueshme kur delnim punë sot për më ballafaqu me pandeminë, a ka mungesë? Ka mungesë ende, ka shumë spitale të cilat po ankohen që nuk i kanë edhe mjetet mbrojtëse për kace, dhe të e marë parasysh qëfar shtetit të fort kemi, qëfar mësimi, mi që duhet të jetë në mënyrë më të pregaditur, sa që jemi momentalisht. Mirë po, repartit intenzive janë krejtë të fumizuar, kjo është ma te për departamentin jashta intenzives, ku shpesher mungojnë mjetët të protekinë. Mirë, në dhat një pasyrë që ka pëndodhë në Itali, Amerikë, edhe Angli, tri venet, cilët po duke që ju nuk jeni të knaqën mjaftushëm qka ka bo qeveria dhe kur ka fillu me ndërmarë masa, ndërsa një vend tjetër që po vlerësohet prej kritikëve të ndryshëm që ka pas sukses në luftimin me kohë të epidemis, është Korea e Jugut edhe Singapuri. Ne kemi Epi Ludvikun, shqiptar i Prishtinës që jeton në Singapur. Epi, qka është sekreti i Singapurit? Paj, këtu në Qyshëshof jeta është kemë bëjmë me vende që kanë qenë reaktive, vende që kanë qenë aktive, dhe kemi me vende si Singapuri që janë proaktive. Ky proaktivitet e ka qitë Singapurit jashtë rëzikut, përshka këse një është edukata e popullësisë normal, po edhe një mësim që kanë marë prej viteve 2002-2003 gjatë SARS-it, kjo ke një fakt që një mësim që kanë marë shumë të mirë dhe kanë bërë praktik intenzive vite mas vite, që që kanë qenë përgaditun posa që resh për kësi loj virusi. Epi, apo na spjegon qysh jeni përgadit? Qka ju ka një mu përvoja me SARS
që e keni ti edhe në lëkurën tonë, si qytetarën, Singapur, qysh e ki po këtë organizim, edhe sa gjatë për shembul, ty të kanal puna, je izolu, ti me kolekte tu, apo qysh ka ndru jeta jote prej momente që në shfaq, shajat e parat pandemis? Ja, unë këpam me njëherë ka qenë një izolim i këti virusi nga vendet e Kinës që ndodhe në Korenë e Jugut, me njëherë të ardhe që vinin nga këto dy vende i që qenë në karantin për dy javë. Kjo ishte një ndër të të para që bënin, pasaj bas disa jave fillon me njëherë të ndyllin kufit për Kinën, për Korenë e Jugut, mandej edhe Italinë, dhe në tjera të Evropës. To ishin disa gjana që i morën me njëherë, pasaj fillun edhe zbatimin me njëherë testin masiv të temperaturës trupit, kjo që u implementu gjithka në gjithdo objekt, kështu që nuk ke mujt me hi në asë një ndërtes, që se ke pas ngrotjen e trupit ma shumë se 37 Celsius. Këto ishin disa gjana që i morin njërë proaktive që i morin vetë shtetit Singapurit, po kjo është një sen tjetër dhe pëse se edukata e këtu e popullësisë është shumë se kanë edhe besimin vendin e vetë. Kjo një shenë një gja shumë më rëndësi që e këmë zbulu edhe me një vend që e kemë në Evropë në Suedi, për shemo. Kada lepi, apo thu që Amerikanë s'kanë besim shtetin e vetë, Italianë s'kanë besim shtetin e vetë, Anglesë s'kanë besim shtetin e vetë? Nuk kanë saj përket Singapurë, saj kanë saj këpërjet Suedia. Dëmek, shtetet e forta sot duhet përmbajt ma shumë sa kanë besim njerëzit, njerët civil, banorë të vendit, në vendin vetë, e jo sa janë të fort me gjana tjera. Epi, sot Singapurë, sot jetë anë Singapurë, qësh është sot? Po supozoj që këtu shajat i para i keni kalu në janarë, sot në prillë. Po. Qështë gjendje? Sot është ndryshë, se para një jave e kanë implementu një qërkë ndër pres për një mujtë ditë, për atë punë, sepse dojnë për ta zhdukin këtë virus dhe ta me pas një ekonomi, me njëtë të rikullojnë në ekonomi. Singapurë si shtetë, qytetë dhe ishullë, nuk gudzon me qenë i izolum qatë shumë, sidomos në ekonomi në brende. Kështu që këta e kanë ditë... Kalzoma ka fillu shkolla, Epi? A ka fillu shkolla? Jo, në këtë tashtik, gjithë shka është online për një mujtë ditë, prej javës kalume. Dhe me kjo është hera parë që përbojnë këtë implementim. Mirë, ka dalë, ju shkollën sa muj e keni nalë? Prej javës kalume. E për para, prej janarit? Jo, s'ka pas, shkollat nuk kanë qenë dalën, punët nuk kanë qenë dalën, normal se punët i kanë, shumica i kanë thënë të banë prej shtëpis, punët. Për mu, puna digitale ka qenë zoherë, këm punu nga shpia, kështu që nuk më ka prek as pak në anën time, po shumica e punëve i kanë qitë me njëherë nga shtëpi. E qështë e spjegon faktin që ju nuk e keni nalë shkollën, një vëprim kryesor që nalë në për Evropë, edhe nuk keni pas rritje të infektimit në qatë mas që shkam pas venet evropiame? Kjo është një vëvendje që është me rëndësi të diskutohet me krasim njëtë në gjanë me Suedis të zonë. Suedin në Evropë e keni aty, me marë një shembol për shembol me Amerikë, e ke New Jersey për shembull, një shtetë në Amerikë që ka ma pak popullësi se Suedia, në tërmek deri tashti ka pas vdekje ma shumë, dy herë gjysë ka pas ma shumë vdekje, se sa Suedia, edhe në anën tjetër, kur të këqyrish, shteti Suedis, qeveria, ka këshiluar civilet të tyre të kenë kujdes në përmes distanë sociale. Mirë, po epi, densiteti populatës New Jersey, nuk krasot me Suedis, me siguri është 10 herë, mos jo 2 herë më i madhë. Ok, për atën nuk e, për mu është një sen që është shumë mirë me zbatu, se qëto dy vende, si Singapuri, si Suedia, kanë shumë besim në shtetin e vetë.
Demek shtetet që nuk kanë pas nuk kanë qenë proaktive, shtetet që nuk kanë investuar relacion me civilët e vet, ato shtete sot janë ka luftuar ndaj këtij virusi. Demek mos mirë me këto gjana, se këto gjana janë më shumë. Sa e përket unë kur e shoh për shemb Singapuri një vend që sot unë kur e kthyri është një vend që e trajton qytetarin, banorin, si me kanë klient. Vetëm pak, nuk është para gjykim për evropiant me menu që përshka këtë vendeve nështë pak ma autokratike, si që janë Kina apo kultura aziatike, që thojnë kultur ma autokratike, përshka këtë qasaj kam pos disiplinim atë madhë populatës. Ti po thu që është e kunder ta, në fakt, i shërbejnë populatës vetë ma mirë? Pa tjetër. Hektor, po do në me intervenu diçka, urdha? Ne jemi vënde demokratike. Ne epidemin, infekcionin do ta luftojmë me metoda demokratike. Unë nuk jam dakord që autokracit teknokrate, si që është Singapori, ose autokracit si që është Kina, si që është Rusia, aty ku njerëzit kanë besim shumë të madhë të shteti, si që ta bashkëdhetari jonë. Në Kinë, besimit e Partia Komuniste që e Xi Jinpingi është shumë i lartë. Mirë, po Singapori nuk o njejtë. Mëse merë Kinën si shembul. Singapori nuk o njejtë si Kina. Nuk arrestojnë njerëz. Singapori nuk është njejtë si Kina. Më falë, Singapori nuk është njejtë si Kina, po së e dhja nuk është asë afer. Që që mështë folin për ato. Më falë, po du, vetëm pak, Hektor, moja që atë mendim se po du profesionistët e farmaceutik me i përfshi. Kreshnik, jetu punu me një kompani të Anglisë farmaceutike, jenë departamentin që mborë zhvillim të bornave të reja, njerës jënë zorë me ditë procesin, so ka me zgjatë për afërsirë që shkon procesi zbulimit të borit të ri, edhe për qëfar procesi për qëfar borit po flasin, për vaksin, për çka po flasim edhe sa muj me prit realisht në botë që firmat farmaceutike edhe matë fortat, edhe matë pasunat, edhe me shkenstar matë menë që më në botë, mujnë me mridej që aty që me nabos gjithje krejt botës. Ok, jeta, mas fari po du më i qas pytjes në dy faza. Faza e parë është për mu si profesionist i shkencave farmaceutike, është shumë e rancishme me qartësu të populata e gjerë në përgjithsi kosë gjatjen se sa merë me zhvillu një bari të ri. Në situata normale, zhvillimi një bari të ri merë dikund 10 dheri në 15 vjetë, do të thotë prej momentit kër ai barë shkom prej laboratorit, dheri kër kalon në dorën e një pacienti, kalon dikund 10 dheri në 15 vite. Në raste si kur pandemit, normalisht se këtë proces përshvejtohet. Që ka duhet me pas parasysh është fakti që në kohët moderne në cilat përjetojmë, nuk kemi kalu pandemi asë njeri prej neve në gjenerata tona. Pandemia e fundi që ka egzistu në bot, ka qenë në vitin 1918 që ka qenë influenza spanjole. Do të thotë, kjo është një situate pa precedent në cilin përkallojmë dhe me gjithat, definitivisht do të ketë përshvejtim të procesit të aprovimit të një bari të ri kur a i gjehet. Që ka shumë e rancishme për mu me spjegu, është fakti që ai përshpejtim do të bëhe duke eliminu disa eksperimente të cilat mund ndoshta të bëhen edhe ma vonë. Mirë po, ekziston një list e eksperimenteve esenciale që duhet të bëhen në njerës në mënyrë që të dijet se a është ai bari me të vërtet efikas në trajtimin e koronavirusit. E dyta, cila është doza e nevojshme që të jipet në mënyrë që bari të jetë aktiv për ta luftuar virusin. Dhe tre, po miremi me një smundje të re që nuk ka egzistu për para, që nuk kupton që edhe bari për te sigurisht se do tjetë një bari i ri. Do të thotë është diçka e re që po provohet në njerës dhe nuk dijen efektet ansore. E tash, përgjigjen e të gjitha këtyre pytjeve do të marim përmes eksperimenteve të cilat kërkojnë kohë. Do të thotë, do të kemi një përshpejtim, po egzisto një kufi se sa mundet procesi me u përshpejtu. Për afërsisht, sa është ajo kohë, Kreshnik? Për afërsisht, për çka e nëjmi të folë? Prognoza ime jeta është që
do të merë dikund një deri në dy vjet që të arrim tek një bari i cili do të jetë do të mund të përshkruhet për pacienta dhe të jetë për përdorim masovik. Çka është shumë e rëndësishme me e kuptu është një aspekt me e gjetë barin e ri, dërka që aspekti tjetër është me mujt me e prodhu atë bari në mënyrë të riprodhushme në aspekt masovik në krejt botën. Nuk po flasim për një smundje që i prek 300.000, 400.000 njerëz, po flasim për një smundje që po e prek krejt botën. Do të thotë, për me arrit në një fazë ku mundemi me bo prodhim masovik, unë e besoj që jemi diku një deri në dy vjet larg asaj. Edhe në ndërkohë, derisa ju e zbuloni barin, industria jote, çka menon që njerëzit duhen me bo kur i shep përvojat e ndryshme në për botë? Ose a mujnë dhe qysh ka mu duk jeta jon, në shka du të mu adaptuna një dhe në dy vjetë, nëse s'kemi me pas vaksini dhe në dy vjetë. Okej. Mase e preke punën e vakcinës, vetëm diçka që dashta me e qartësu. Momentalisht, po zhvillohen aktivitete hulumtuese në dy aspekte paralelisht. Aspekti i parë është zhvillimi i një bari antiviral, i cili faktikisht i trajton simptomat që vijnë nga koronavirusi dhe faktikisht e parandalon përketësimin e gjendjes së pacientave pozitiv që mos me shku deri në vdekje. Kjo është do të tëtë aspekti i hulumtimit për një bar antiviral. E ku është të ndodhë që kjo? Që kjo hulumtim, në cilin vend është të ndodhë, stash? Momentalisht në Oxford, Universiteti i Oxfordit ka fillu rekrutimin e pacientve për me e provu këtë bari që është si aspekt vaksinor. Do të tëtë kjo është pjesa e dytë për cilin deshta me përmend. Do të tëtë e para është trajtimi, e dyta është një vaksin në mënyrë që pacientet negativ të fitojnë imunitet për mes antitrupave në mënyrë që kur vinë në kontakt me virusin, ai virus të mos e nështroj organizmin dhe të shkaktoj smundje. Prap, veç përkujtona, cilat shtetin, cilat vene, shkenstart jënë të punu në vaksinë dhe qëfar bashkunimi po e din që po ndodhë në industrinë të ande lidur me qëte? Qka une po vrej momentalisht është një bashkëpunim mes industrive farmaceutike, virologve, epidemiologve në mënyrë që me e gjithë mënyrën sa ma të shpejt të substancave target që mundën ose me endalë shumimin e koronavirusit, apo me endalë hyrjen e saj në organizëm. Shtetet të cilat po miren me këto hulumtime janë, si ku se e përmendje dhe profesor Skenderi, janë Amerika, Britania e madhe, mirë po studimet tila gjithashtu janë duke ndodhë edhe në përvendet aziatike, gjithashtu edhe në përvendet tjera të bashkimit evropian. Dhe duke marë parasysh se shtetet ndryshme po kalojnë në përfazat të ndryshme të kësaj pandemie, një hurit e tëre janë të ndryshme dhe ato momentalisht po ndahen mes shkencëtarve që të përshpejtohet këtë proces në përgjithësi. Apeli im të gjithë qytetarë kishme qenë të lutëm vetëm ndëgjoni informatat nga Ministria e Shëndetësis, Organizata Botërore për Shëndetësi, apo organizatat të tjera, si kur ato në përvendet tjera botërore që janë kompetent për këtë. Asë një informat tjetër, në asë një portal që nuk e jep ndo një burim se prej nga e marin informatën, nuk është informat në basë të cilës njerës duhet të veprojnë. Vetëm ato prej autoriteteve kompetente. Blirt? Po, që ka deshta me shku është që, me thënë, para pak vjetë është kjo lidhë në atë se si për menajon Italia krizën për momentin, është shumë e vërtit që egziston rëziku që përveç domëve ekonomike të këtë një depresion të përgjesën të populota, përveç të janë bëllu, nuk kanë aktivitete, kështu që para pak vjetë është kërë ministri Kunte lejmëroj që do të këtë një hapje të vogël të disa aktiviteteve ekonomike, shambull dyqanët për robat këmive dhe librarit, pashtu përpunimi fabrikat të silat përpunojnë letër dhe kompjuter, do të kopën, që për aktivitetin e përgjithshëm ekonomik nuk thotë dhe ashtë shumë, mirë po është ma shumë një farë veprimi kozmetik që ju ndyma njerëz në pas shprejs që ndoshta së shpeti kjo do të kaloj. Faleminderit, Skender, po du me të përfshi. E spjegove një situatë bajk i trond në Amerikë, po unë që jo me prinu me po diçka të mirë në qate që e the, është që me gjitha te, pacientat e tu, për kunder menagjimi dopë që e ka bo qeveria, për kunder faktit që ka shumë të infektum, pacientat e tu kanë mbi e tu. Tregom, qka është sekreti
i tyre. Faktikisht, për shkak se dim që në Amerikë imuniteti popullatës shëndetësore nuk është në qatë gjendje të mirë, kur e dim çfarë ushqimet shpejta hajnë, këto ndikojnë në imunitet, kur e dim sa shumë pare i vynë i Amerikanit me u siguru, me pa sigurim shëndetësor, veç ata që punojnë kanë sigurim shëndetësor, ata që s'punojnë s'kanë. Thjesht, ka këtu diçka të mirë që pacientat e tu jënë tu e kalu lumin? Faleminderit, jeta. Observimi mirë, edhe pse nuk me ndoj për të atë shumë, po mirë që edhe ma kujtove. Që në fillim, ose nga muaj i shkurt, kur ende shumë që nga ana e qeverisë, po edhe nga ana e mjekëve, e injoronin virusin se ndoshta nuk është aq i keq sa që na dolë. Pacientët e mi kanë pas rastin që të përgatiten në një mënyrë. Derisa nuk ekzistonte një kulumtim i saktë, nuk kishim një ilaç tamam që do t'i takon të këti momentit, duhet të përdonim logikën, duhet të përdonim atë që kemë. Që po ndodhi që në fillim, unë bëra një grup të ilaçeve që kanë studime klinike pas tyre, si për shembull të tabletat ose çaj i shtogut, edhe të ne përdoret, ka studime klinike që ata e përforcojnë sistemin imun. Edhe bëra propozimin e saj. I bura gjithë rreth virusit të koronavirusit. Janë katër gjëra të thjeshta. Tjetra është një ndër yndyrnat esenciale që është treguar se ndikon pozitivisht në stabilizimin e sistemit nervor autonom që është i destabilizuar. Destabilizimin e shkaktojnë smundjet kronike, po edhe mosha. Me mosh kjo qendër destabilizohet, edhe është treguar se acidi lipoik, të ne quhet alfa lipoic acid, 600 mg, 2 herë deri në 3 herë në ditë, janë bërë shumë studime që kanë treguar se stabilizojnë këtë pjesë të imunitetit. Në studimet e fundit, që është interesi im shkencor, shumë se si ky sistem nervor komunikon me sistemin imun. Ky është ilaçi i dytë, vitamina C që kanë përdorur edhe në Kinë shumë, edhe ajo ishte pjesë e këtij, them një kokteli. Edhe në fund, ishte ujë tonik ose tonic water që përdoret te shfepsit. Çe tonic water? Quinina ose kinina që është brenda në tonic water, është ilaç që përdoret në malarien, ashtu si hidroksiklorokina si pjesë të trajtimit të ditëve të sotme. Edhe në bisedë me një rezidente të kirurgjisë në spitalin ku është pacienti im, a e tha, po tha, edhe ne tha në Afrikë marim kininën për çdo ditë që ballafaqohemi me malarien. Kjo ishin gjërat logjikshme për të bërë. Pastaj doli studimi në Princeton, që ishte bërë në mënyrë artificiale, se virusi i koronës qëndron në ajër për 3 orë. Ky është një fakt që u ballafaqua shumë me organet e menaxhimit edhe me mjekët, po unë që në fillim thash pse mos e përdorim këtë drejsa nuk kemi një ulëmtim që e kundërshton këtë punim, edhe pse të vogël, por shumë pozitiv, edhe shumë transition në këtë moment, ta përdorim këtë. Edhe unë sugjerova maskat që në fillim, që me 19 mars unë kam sugjeruar maskat me intervjistën time të Gazeta Dielli, pastaj tek lani i Maqedonisë të me radhë. Mendoj se maskat nuk do humnim në kujtë, nuk dua të ndërhyj se studimi i Princetonit është absolutisht i drejtë, ose jo i drejtë, po ne nuk kishim studim tjetër që ta injoron këtë studim. Prandaj maskat ishin të domosdoshme që në fillim, e kjo erdhi shumë vonë. Unë informova edhe drejtorin e pjesë mjekësore të CNN-it në Amerikë, dërgova tërë materialin Dr. Sanjay Gupta, a i e pranoj edhe me 1 prill, filloj të folet se maskat ndoshta janë në regull e duhet përtare. Tani, nëse kësha mujtë një pyt familja jote, me bo me fol me familjen të andën të tu, qëfar këshile ju këshë dhanë? Atë që e kam dhanë në gjitha televizionet tonë, e para duhet të adim, tu menaxhimi mund ndihmon shumë që t'i disiplinoj një, po krejt problemi, e krejt problemi që ndronë të individi, aji që e ka virusin, tani, virusin mund të ketë edhe aji që s'ka simptoma, e dëgjuam edhe për para,
ai tani kanë treguar shumë studime, edhe pse të vogla, akoma të vogla, nuk mund të bëjmë një konkludim absolut, po duhet të përdorim atë që kemi. Individi duhet të jetë jashtëzakonisht i disiplinuar. Pse? Virusi i koronës nuk mund shumohet vetë. I duhet organizmi. Ne edhe na përdor që të shumohet. Ky 100 dalin 100 milion. Prandaj, mbulimi i gojës, nuk ka prekje duashme, nuk ka përçafim. Harojeni bajramin, baroj këtë bajram. Shkojmë, vazhdojmë një disiplinë rigoroze, po deshëm ta mbysim, se është në duart e individit shkatrimi i virusit. Virusi po mos ket organizëm. Ngel, brame mora vese, më mërdin të mëndja se edhe njëriu i vdekur, ai që vdes nga virusi, a ka rrezik që të infektohet tjerët. Jo, si është e vërtet, vdes organizmi, baron puna e virusit. Shkon sigurania që pundoset, pundoset nga edhe virus. Prandaj, mos lejojmë që të shumohet, mos lejojmë të mbyshim vetë se organizmi njëriut ka forcë që të shkatron virusin, vetëm pak turim. Tani, 81% të pacientve janë me simptome të buta. I temperatura ishte gabim që matës të temperaturët e çdo njëri, temperatura vjen vonë, mund të fillon një humbje shijes në haturin, shijes ushimi, mund të jetë një gërbishtje e fytit, to janë simptomet e para. Edhe plus koha inkubacionit kur njeriu është pas simptomave fare, edhe akoma atëherë është në virus. Tani duhet jemi vigjilent. Është gjithçka në dorën e individit. Mos kolliteni, aty ku kolliteni, ai i vend për 2 metra është i kontaminuar. Të shtitja, edhe të folur, kurim me të folim me një njeri në distancë më pak se 2 metra, 2-3 minuta në rezikomi të pranojmë edhe të ndihmojmë virusit që të shumohet. Tani, gjithë shka është ndorën në individit, disiplina duhet shkon të drejtohet personit që në tabelen që e kam dhënë para një muaj, shkruan se trajtoni gjithë shka në rrethin tuaj se është kontaminuar, trajtoni vetën edhe të tjerët si ku ne jemi bartës të virus. Tani, ne duhet të punojmë bashkë që mos japim rast të shumohet. Këtu duhet të drejtohet të tërë shëndetësia publike, ajo direkt mjekësore, mjek pacient, edhe mendoj se në këtë mënyrë do të fitojmë. Skënder, sa është reale kjo që po e kërkon, nëse duhet me zgjatë 1-2 vjetë deri te vaksina po që e shëron, sa është reale që keni me mri me hasën në vesh të duhun qytetar me kërku këtë sjellje nëse vaksinën e kemi 1-2 vjetë larkë, a do me thonë kjo që 2 vjetë, derin 2 vjetë njerëzit duhen me i apliku që të masa? Ne do të ndjekim trendin e virus. Ajo ka për pjetën, po edhe të pjetën e sajnë e presim një dhamje, ashtu si ka ndodhur në Singapur, Korenë e Jugut, në Hong Kong, po rasti më i mirë, rasti më i sukseshëm, është ai i Zelandës së Re, ku ka 1800 të infektuar e vetëm një rast të vdekur. Ata izolimi në Zelandën e Re ishte 4 javore. Edhe kjo distanca, të mbahet distanca, për çfarë problemi ka të mbahet distanca? A duhet ta afërtim njëri tjetrit? Mbajmë distancën, mbajmë maskën. Edhe një gjë tjetër për maskën. Maska është pjesë e trupit, nuk duhet prekur me dorë. Maska kur lagështia në maskë është më e rrezikshme, duhet të ndrohet. Po maska nuk duhet të preket. Unë thashtë në një moment me duart e palara, po tani është edhe absolute, mos preket, po të kapet nga ajo pjesë që lidhet të veshët, të largohet nga peni e jo nga pjesa që e mbron të tyre. Faleminderit, Epi, po do më inkuadru? Për 2 muaj e mbarojmë. Epi? Qytesha, mi falenderu, doktor Skënderit, përsepse patë një kreativitet aty, saj përket se qka janë alternativat. Dhe me kur njerëzit shkojnë bojnë vetëm kopjo e në gjithë punë, ajo punë, we call it in US, copy and paste job, ajo është fatale, e për këtë punë, vendet reaktive kanë bo copy and paste job. E këto, kopjem, e ki fjallën, qka kanë kopjo? Kanë bo kopjo e në gjithë, ku që tjetër? Ka dalë Epi, se nëse e kini ide të mirë, duhet me kopju. Pa tjetër, për jo në asin mjëre si krejtë se qka kanë bo, dhe me gjatë të bene që kanë qenë reaktive. Pse nuk kemi kopju
prej vendet që kanë qenë proaktive. Ha? E qartë. Ernest, çka jo mësime që i ki pati në NHS atje në Angli, në sistemin shëndetësor në Angli, që duhet mi marë në Kosova? Para si gjithasht Kosova, shumë mirë ka funksionu, jam tepër e impresionuar me Ministrinë e Shëndetësisë edhe qeverinë për masat e hershme që i kanë marë, do me thonë ata kanë dalë shumë atë zotëse vetë Britania e madhe. Ne sistemin shëndetësore kemi shumë atë përgatitur në kuadrët e intenzives dhe departamenteve tjera që fatkesish nuk është e njëjta gjë me Kosovën, për shkak se e dim, për shkak të mos financimeve, një vend është një vend që nuk është aq i avancuar siç është Britania e Madhe. Për atë e vetmja mënyrë që Kosova duhet më rujt prej këtij virusi në mënyrë që mos të shpërndahet në mënyrë eksponenciale është izolimi edhe distanca sociale, është pandemi. Krejt populli duhet ta kuptoj, se kjo nuk është vetëm për shqiptarët apo kosovarët, është krejt bota është ju marrë me ta, derisa shqiptarët e kosovarët janë një pozitë më të jo voleshme në atë kuptimin e sistemi shëndetësor, për atë duhen të respektojnë regullat dhe të gjithë dimet që bënë prej qeverisë. Aqë mu i me thonë, jam shumë e mburme me Kosovën edhe shpresoj që do të ketë shumë pak mortalitet edhe vdekshmëri atje. Faleminderit shumë Ernest, inshallah ju pështon Borisi, edhe në Angli, Ernest e Kreshnik në Angli, faleminderit, Blerta edhe Hektori në Itali, shumë faleminderit, Skenderi në Amerikë edhe Epi në Singapur, faleminderit që në orë të ndryshme në këto tri kontinente hargjut kohë me u lidhë me neve. Shnet të gjithve. Për një me për shpresoj që jeni mirë, jeni të menqëm edhe disiplinum, që po rrinin shpe e nuk po dilni pa nevoj për me i reziku tjertë edhe vetën. E di që nuk o letë, sidomos për ata që kanë fëmijë të vegjel. Qysh me imbajt fëmijë të mbyllë të anditën me ditë tona? Qysh me au bo interesant ditën me gjithë mënyra kreative për me i angazhu, me ledzu, me vizatu? Mos me i lonë me u krymovë, por mi unë i mu me e zhvillu imaginatën edhe për tej lojnave online. Mi unë i mu që me mësu për mes lojës. Të mos harojmë, ende nuk e kemi ka përcy lumin. Ende nuk e kemi te i kalu rezikon. Por në pik të sherit është hajri. Në këso situatash, kur është ngusht e kur është zërë, shihen njerës të vërtit. Dolin shesh edhe ata që e kanë zemrën e madhe dhe shpirtin e bardhë. Kjo është kohë kur dallohen njerëzit të cilët këqyrin për te interesave të veta. Fjallën e kam për vullnetartë, për inovatortë, për njerëzit të cilët në kohët vështira me punën dhe angazhimin e tyre rezatojnë shpresë edhe mirësi. Është për një me inspiruse, ku shenë njerëz që menojnë edhe veprojnë jashtë kornizave. Kemi po njerëz cilët jënë të bo shumë zhurm, ka tjerë që nuk jënë të bo fare zhurm, pa reklama e fanfare, jënë afru edhe e kanë kry punën, i kanë imu tjerve, i kanë imu shtetit. E kanë dëshmu që në këtë bot ende ka njerëzi, sinceritet, edhe mundet me u punu edhe pa hilje. Qysh me mos me u malengju, edhe mos me u gzu, edhe qysh mos me të bo zemra mal, kur disa dje me vajza fillojnë me prodhu maska mbrojtse. Kur disa dje me vajza i marojnë respiratort, në kohën kur për diken respiratort në nguptojnë deri një jetë avdekje. Pra, mas i s'ka me ble, i marojnë a vetë. Kur disa dje me vajza na e kujtojnë që teatri është njëra pri formave ma të vjetra edhe ma të vërteta të komunikimit, e tash mas i s'munën me shku fizikisht teatr, që teatri online. Ashtu kështu të anditën jemi online Facebook, që pak teatr, që një ekspozit, që një koncert me muzik të mirë, e jo veç dadusha e madusha. Sonë të shikon dërun, konftu në emision njerës të tilë, vullnetar, inovator, artist, njerës cilët kanë gjithë mënyrë me pak angazhim, me bo pun të madhe edhe me inspiru tjerët me qenë njerës matë mirë. Me mua sot në studio janë Vlora Dumoshi, Ministre e Kulturës në detyrë. Shaban Buza, nga Fakulteti Ingjenerisë Mekanike në UP. Rënd Cena, prej kompanisë Formon, pjese inkubatorit të ICK-së.
Jehona Krasniqi, mjeke vullnetare, e cila ka vendos me punu në infektiv. Marko Rakic, nga Qendra Inovative Mitrovicës edhe NGO Link Mitrovicë. Së pari, këta e njerës që jënë me neve këtu, po kemi shumë njerës tjerë, vullnetar, inovator, që dhëtë na bashkan gjitën në lidhje tona, që jemi online, edhe jemë prej shpis të na bashkan gjitë, faleminderit që keni me folë me neve, po krejtë zbashku, po du na bashk me po ama spari, si duken inovacionet që pëndodhin vendit ku ato po zihen, që shpesh janë edhe podrume ndërtesash. I kena vizitu disa prej këtyre në podrumeve, ta ndjekim reportajën. Momentalisht e kemi pauzu, e kemi ndalë krejt aktivitetin e montimi 3D printerave, edhe kemi fillu, e kemi zhvillu një produkt, i cili është ventilator për asistencën frymarje, do me thonë produkt i cili, mungesa e cilit ka shkaktu shumë probleme në krejt botën, edhe kemi pas që është problemi kyç në trajtimin edhe në trajtimin e pacientave në përspital, sidomos ata që janë shtrim, sepse virusi i sulmon mushnit. Tash kjo është një pjesë e punës 3-4 ditë. Këto janë krejt pjesë, do më thonë prototipet e ventilatorit, cilat i kemi testu deri tash, edhe me ekzistencën e 3D printerit e kemi post mundshme me bo zhvillim edhe testim shumë të shpejt. Do më thonë krejt janë pjesë e produktit vendkor. Do më thonë që ato pjesë që i pom atje, që tu janë të finalizume, që kjo është sinteza e krejt asaj punës, që kjo është produkti final, i cili është të testu, edhe që ka bënë, do me thonë, pajisja, e automatizën shtypjen e BVM maskës, apo qesës që asiston në ajer. Këto janë qesës që përdorën manualisht, normal në raste emergjente. Po, me munges të ventilatorve cilët janë shumë të kushtushëm e mirë ajer, edhe cilët nuk ka shumë ventilator tjilë në Kosovë, edhe në botë, kemi vendosë me më fokusu të një projekti tjilë, ma si vetëm e kemi këtë kompetencë, zhvillim të sistemeve mekanike, elektronike, me e pru krejtë. Ron, unë e të njofë ty si njëri që ki prodhu 3D printer dhe ishtash, po sho që jetë u bu diçka mjekësore, a kin staf ti na i mjekë që t'ka kalëzu që shfunksionon që kjo? Po, jemi konsultu me shumë mjekë, edhe ma rëndësishme që jemi konsultu është me guidelines apo udhëzues që i ka lëshu qeveria angleze se qysh duhet me funksionu një ventilatori tjilë. Do me thonë ato jenë udhëzues shumë specifik, do me thonë atë qatë ekspertizë, bashkë me ato udhëzime i kemi përdor edhe i kemi gjithë parametrat se qysh mundet një mjek me endru si pas pacientit për sëritjen e shtypjes, vëllimin e ajrit i cili del prej ventilatorit vogël. Po shos që kjo po funksionon si pump, po musi laike, po mduke që është ma e vogël se ato tjerë ventilatora që i kom po në televizor, a kom gabim? Jo, që ato jenë ato ventilatora që i kushtojnë prej 10.000 dherin 40.000 euro. Mirë po ato jenë ventilatora që përdurën kryesisht për njerëz me deformime akute të frymarjes. Do me thonë, persona cilë ka nevoj me java po mujtë tona me shëndru në ventilatorit. Është projekt komplet i hapën, do me thonë nuk jemi duke e qitë si produkt formonit. Është e zhvillume prej ekipit formonit me ndimën e shumë kompanive tjera cilët kanë reagu njërë të jarëzakënshme. Cila e kompani? Për shembul është AEP, e cila ne i ka bo pjesën e metalit. Është Zhaki Advertising edhe Audio Graphic cilët i kanë prej mreda ditës gjdo pjesë që nga ka vytë neve. Është Made Kos, kompanije pajisjeve mjekësore, cilët nga e kanë qitë derën, hajde një mërë një qka do që ju duhet mjekësore. Do me thonë, kini bashkëpunim hatashëm në industrinë tonë e qëtash? Po, kemi bashkëpunim e përmbi 10 kompanijë, se ndështë ta nuk i përmenda disot tjera, po që shkeshtë të thonë është produkt open source, do me thonë, krejt fajlat që i kemi dizajnu, i gjithë produkti është i publikum në website. Edhe kush do tjetër mundet, me qato fajla me marrë dhe me produkt njëjtën. Do me thonë, nëse ka nevoj në Meksikë, që jënë vetëm të nashkrujt prej Meksikës, Brazilit, Belgjikës, Anglisë, kemi shumë shtetet që prej website-it ka nërë dhe përna kontaktojnë për asistentë që shme kriju këte.
kjo simulon mushrim. Domethënë, kjo është pjesa ku vendoset maska e cila vendoset në fytyrë të pacientit. Këtu vendosen disa senzora, cilat kanë feedback gjatë gjithë kohës me pajisjet, domethënë me disa gjypa të vegjël, e cila automatizon, nuk janë të montuar ende ato, e cila e automatizon edhe i jep feedback pajisjes se me çfarë presioni duhet me vazhdu shtypja e VVMQ-së etj. Etj. Në anën tjetër lidhet presioni i ajrit edhe i oksigjenit. Domethënë ardhja e ajrit është prej këtu, momentalisht jemi të marr ajër të ambientit. Ardhja e ajrit vjen këtu, dalja bot deri te pacienti. Zhvillimi është komplet mënyrë vullnetare, edhe kemi një pjesë tyne, domethënë me çfarë resurse sa na mundemi me dhënë, që kemi me dhënë donacion për spitalin. Ron, ti je edhe udhëhes si kompanis, përveç që je inovator, apo? Po. Qysh i pagun rrogat në kohën kur krejt të ka nëllë, për shembul, pagesa, për shto stoqe që i ki mrapa te? Po, na kemi pas dhe shqitje tjera para prake, cilat na kanë mundësu për me vazhdu. Se si jeti të qeveria të i lytë pare, si shumë biznese që për i rënisin të dera? Se njerë kemë pun tjetër ma transishme se veç me lytë pare. Sa inxhiniera kanë qenë përfshime me marruçët ventilator? Gjithë këta që po na shoh, domethënë 9 kemi qenë. Me kompetenca të veta çdo njëri. Hasani është inxhinieri, domethënë edhe drejtori inxhinierisë apo i teknologjisë në kompani. Kjo në përgjithësi ka qenë iniciative Hasanit. Hasan, çysh ka rënë mend ç'kjo? Unë fillimisht si më angazhu në publikimet edhe research-at që i kam bo, do më thonë, në përbot, edhe e këm pa faktikisht që ka fillu si trend me u rritë kërkesa për ventilator. Edhe problemi u konë që kërkesa në raport me kostën e një ventilatorit profesional, u konë, do më thonë, diferenca ku shumë e madhe. Edhe të unisë prej asaj, u konë që teknologjinë e 3D printimit që i kena, po edhe eksperiencen që i kena bërë gjatë zhvillimit produktit, me e bashku, dhe më thonë, me këtë trendin e ventilatorve, që marrë dhejtë një zgjidhje që, dhe më thonë, është efektive, saj për këtë kostës edhe një të në kohë normal është edhe sigurt. Hasan, së sa vjetë e bëmë e punë? Ta shumë një, më në mundam klasifiku si inxinjeri mekatronikës, po bëjmë e thonë që një 15 jetë jam në industri kështu profesionalisht i angazhu. Sa vetë ki? 31. Jemi në vushtri, sot kemi orë me marrë një respirator, cilin zotni Ahmet Hoti nga Gjakova, po i cili jeton në Kanadë, ka shprej dëshirë me dhe donacion për klinikën infektive. Sot këtu, donacionin a dhuron shoku i Ahmetit, Kemail Mikulovci. Zotë Mikulovci, që sa kohë keni respiratorin edhe se erdhi ideja me dhe donacion? Këtë respiratore kom që 6 muaj Ahmeti ma ka qu me këtë makinë prej Kanade që kom ble edhe ka qenë mrena në makinë. Kanë qenë 5 sopa, 4 e në duru në Gjakovë, kurse kjo ka metë për Prishtinë. Shtu që sot e durojmë këtë respirator edhe ta kalojmë këtë koronavirusin sa ma letë edhe t'ju ndihmojmë poplit tonë. Pra janë këto disa prej punve që po bohën teren, unë e di që ka, jo me vedishme që ka shumë a shumë vullnetar edhe donacione, se këto që i kalzum në këtë reportaj edhe që do t'i kemi të përshim këtë emision, ka shumë a shumë, faleminderit kreqa po bëni, nuk muj me kalzu
qaq shumë sa ka të mira që po bon. E po du me u lidh me ty mas pari Shaban, ti jenë njëni pri profesorave që të në djemve që me gjithate e kanë prej Universitetit Prishtinës për dhe prej edukimit këtu dhe jashtë në fund jënë të e boqëte. Nanën tjetër, ju jetë të punu me disa inkubacionet vogla në Kosovë për me maru maska, sa i keni mri dhejësat? Po unë mund të konstatoj dhe të lemrë juve që me datën e hanë në mramje ne e kemi arrit një mënimi të maskave për që quhet maska mbëroj për fytyrë, edhe që është ekskluzivisht si mbrojtje e vijës së dytë për njerëz që punojnë në spitale, do të thotë profesionistët. Dhe këtë kjo doli si një iniciativë 3-4 ditë masi ne fillum gjithësisht institucionet tona thanë që të mos dalim, u mbyllën shkollat, universiteti, në kontakt me kolegë të ndryshëm nga Universitetet Evropiane, e morëm një model që e ka bazën tek Prusa dhe mandej është zhvillu, është përparu nga Universiteti Politeknik i Valencias dhe po ashtu nga Universiteti i Transilvanisë në Rumani. Ku po marohen qëto maska këtë në Kosovë? Në Kosovë po thuaj se në shumë pika geografike, jo vetëm në Prishtinë. Kemi në Ferizaj, kemi në Pej, kemi në Gjakov, kemi në Mitrovic, kemi në Drenas, dhe do thëtë është gjëru dhe ata punojnë në përshtepi, unë im ose studio. Punojnë me që si makinë që na e ke dërgu, si video, që kjo është makina që i prodhën? Po, kjo është një prej lojeve të printerve 3D, loje Prusa, ka të ndryshme, dhe po ashtu po punojmë edhe në Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike në printerët të cilët janë të departamenteve të mekatronikës dhe të dizajnit inxhinierik dhe automobilizmit. Disa prej atyre që i pohen pak ma para të jetë punu të formoni janë po ashtu bashkë dalin prej departamentit ton të mekatronikës dhe është mburri me i po jo vetëm këta që krejojnë këso pajisje në këtë ko svidu se për gjithë, po ashtu edhe të tjertë që punojnë në njëje. Se të themi të gjithë të tjertë që punojnë, që shtypin këso maska në përshtepi, janë në njëje, janë larkë syve të opinionit, dhe mund themi ne kemi arri që se paku 50 dhe në 60 maska në dit të prodhohen dhe të shpëndajmë. E kush janë këta njerës që janë në njëje? Këta njerës janë student, ose i student, kanë firma studio të ndryshme, që kanë firma dhe ose punojnë edhe online për firma të ndryshme jashta Kosove, dhe posedojnë me këso printer 3D, kanë shprej ga dishmërin në mënyrë vullnetare, dhe të ata jenë lajmëru, si kjo ka fillu si iniciativë. Qësh imbulojnë kostët e materialit për mu maru mosta? Po thuj se po imbulojnë se cili vetë, po kemi edhe donacione, ndër donacione tash edhe është edhe formon, që ka dhuru përshkak se printerët 3D të formonit nuk jenë të dimenzioneve që mund të aprodhojnë këtë maskë, kanë hapsirën punuse matë vogël, atëherë ata kanë dhuru filament, do të të landën e parë, sikur që kanë dhuru dhe shumë të tjerë filament, dhe i cili fatmirësisht në kam rri dhe këtu ditë, se Gjirafa ka pas problem me transportin porosive. Dhe ne, po, mund them që filament shumë rallë kërkojnë, ne, vishë të nuk kemi marë profesorë, atëherë ne i dërgojmë, dhe kjo është maj mira e kësaj, se sikur që kemi vullnetar i student ose i shkolleg që punojnë, kemi po ashtu të cilët edhe punojnë për fabrika dhe paraqiten që a mund të na krijoni 20, 30, 50 maska për punëtor, çmimi, kam thonë, jo, kjo është ekskluzivisht punë e vullnet mirëve, humanitare dhe pa asni pages. Që ka mujnë me bo njerë që ju ndigjojnë për me i nimu që të në vullnetare, për me i nimu juve? Po ka forma, do të të duhet me i falendru së mund më përmend gjitha ata që të japin, shemull japin filamentin që është landa e parë, e cila në printerin 3D e kryon këtë korniz, mandej janë foljet ose që ne që i themi letra transparente, të cilat në mas të madhe në kanë ndëru njerës, edhe pse ka disa ndryshime në qmime, po ne nuk e kemi pas këtë problem, dhe po ashtu është kjo pjesa elastike e strëngimit në kokë, që është elastiku që njivet në mënyrë populore, edhe ndërsa kompletimi bëhet qoftë në një vend ku nuk po transportojmë, ose unë im lidhi me antartë e familjës dhe me disot e tjera dhe i kompletojmë këto. Mandej, edhe këte mund t'ju them, që me sot faktikisht me të martën e në fakt, ne i kemi dhuru dikun 938 maska në institucionet ekskluzivisht të gjitha institucione publike, duke fillu të gjitha spitalet rajonale që përfshijen, që me fëtë në vendet ma të
prekura që janë nga infeksioni, duke fillu Malisheva, Suhareka, Gjilani, Ferizaj, mandej Dardana, po, Mitrovica, Vushtria, do në të thotë të gjitha Suhareka, këta tash pëmbullohen dhe në një mënyrë, ne përpresim që të shojmë edhe kusht tjetër dhe pse si duket këto restriksionit levizit pak do të na mund, do të na vështirësojnë punën, po besoj do të gjejmë. Jehon, ti je personel shëndetësor, e cila duhesh me i me i përdor maskat e tila, apo na kallëzon mas pari, a ka boll mjete për krejt ju personelin shëndetësor, sa jeni të mbrojtën në teren në vit partë frontit me fjallë tjera, tu e luftu pandeminë? Me të drejtën, si pas informatave dhe që i kam, nuk është e mjaftushme. Mm-hmm. Pikrisht këto llojet inovacioneve kanë me ndihmu shumë, përshkak se, sidomos personeli mjekësor që është në kontakt direkt me pacientat, mm-hmm. është e nevojshme me pas të mbulume, dhe më thonë ftyrën. Janë ato që i kemi janë overcall, coverall veshjet, ose dhe më thonë mbuljesa krejt. Veshjet si të mbulon krejt. Ato i kemi edhe syzet, me gjithat nuk është që ka, dhe më thonë për gjithë. Unë për momentin nuk jam në kontakt direkt me pacient, dhe më thonë, nuk nga kanë futë e mjekve të përgjithshëm. Qka o roli jotë infektiv? Qka? Që tash për momentin jemi të angazhum 4 mjek të përgjithshëm, edhe jemi të marrë me databazën, dhe më thonë, me dhanat klinike të pacientve që janë të shtrum aty. Janë të paracitun dikon 8 krejt 8 mjek vullnetar për në klinikën infektive, edhe po presim që ne 4 që kemi punu deri tash me dhana me kalu të pacientët. Edhe kemi me fillu, do më thonë, me masat mbrojtëse që janë shumë strikte, kur të hymë në reparte. Tash për tash, do më thonë, i kemi këto loj maska, jonë dorezat, edhe i kemi atë uniformën tonë që po e preferojnë për me lonë në klinikë, mos me marë me vetin shtëpi, edhe janë, do më thonë, i thonë si kecelin, i thonë, edhe ajo është një farë loj mbrojtje, po njëherë për njëherë nuk po na lejohet me hy në repartet ku jemi pacient, se në momentin që hymë, na duhemi dhe më thonë me shku me masa strikt në vojë, se qysh po i kanë. Jehon, ti je mjeke i diplomume, po. Ke qene pa punë edhe ke vendosë me u vullnetarizu bash në infektiv, qka të ka shty? Qka të ka shty me qenë njoni prej veç 4 mjekve, për shemull, filestarë që ki hiqate? Është ndjenja e përgjithsisë jeta. Dhe më thonë, na kemi kry shkollë, vitet më të mira i kemi dhënë në mjekësi për me i shërby këti populli, ani pse jemi të papun, jemi jetojmë në një shtet që nuk po na i mundëson gjithve për me fillu me punu. Edhe në momentin që janë paracit rastet e para, dhe më thonë, ka qenë ajo përgjithsia që kemi ndaj popullit, ndaj familjes tonë, që të ndihmojmë edhe ne. Edhe një farë forme, t'ja u lecojmë punën pikrisht dhe stafit mjekësor. Se duhemi... Për potensoj, po jetu e bojqë të parrog, momentalisht je parrog. Jam parrog edhe kome vazhdu me bo, dhe më thëmë prej vetë dëshkirës lakt për me indihmu vetë popullit. Jënë edhe disa platforma tjera shëndetësore që i ki fillu si vullnetare, që i pjesë të tëne, po. Që ka jeni të bo me qëto? Atëherë janë, dëmë thënë, janë platforma online që faktikisht e ka në trollin informus, është një grupi vullnetarve të profileve të ndryshme, edhe tash paka shumë dhe Facebooki për ka këtë anën pozitive, mm-hmm. edhe tu njofë një tjetrin kemi fillu me e futë në grupë. Edhe ata, dëmë thënë, që kanë kriju vullnetarët, këtë platformë është virusi.info, kanë tentu për mi kanalizu gjitha informata që po janë me COVID, me i përkthy gjitha të artikuj që po i marim prej vefaqeve të ndryshme, edhe me i kanalizu veç me një rjetë. Dëmë thënë që kur të hynë me i pas gjitha informata veç me një anë dhe mos me hytë ashtë me i kërkut gjitha. Krasë kësaj, mandej kemi fillu me bo dhe ditarin e pandemisë. Kjo ka ardhë si ide për shkak se, dëmë thënë, jemi disa persona, tash po them kushtimisht, që jemi tu për balë në përditshmëri me këtë gjendje që është kriju. Uh-huh. Edhe kemi po tentojmë në fakt që me mbledh sa më shumë histori prej njerëzve, edhe me bo një farloj tregimi vedisus ndaj popullit që mi ju thonë që munden me qëndru në shpi. Nuk është shumë tragjike që shpo e bojnë, përshkak se nëse ne veç vazhdojme indjek që to dëmë thëmë parime që veç i ka dhonë Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, që në marë prej OBSH-s, vazhdojmë sa ma shumë ju përmbajt që aty në masave, atëre normalisht që dëmë thëmë nuk kishim me përhapo, se s'kishim me arë deri të ky numër që është sot, që fatkeqësisht po presim që dhe kam e pas rritje. Para se më shku të Roni, po du me ditë sa është nevoja për ventilator që aty ku po punën ti, në infektiv? Me të thonë drejtën, tash për tash janë të mbulu.
Megjithatë është gjithmonë rreziku që në rast se domethënë dalin numri. A mui me kuantifiku? Sa i keni në përdorim? Sa i keni rezervë? Me të thonë drejtën, jeta nuk i kam këto informata, për shkak se nuk jam personel tamam që punoj aty për me pas këto informata, kështu që nëse vo numra veç mui me gabu, kështu që nuk po vo kur fal numri. Vetëm e di se tash për tash një herë për një herë janë të mbuluar. Megjithatë është rreziku që në rast se shkon numri për tej, edhe nështë asë vend s'ka me pas në infektive, edhe ka me na udeshtë, më thonë, me kriju një vend tjetër, atëre mundet më shfaqë nevoja. A mund është me atë rrugë, a duhet krejt pacientat me him ventilator? Jo, jo. Kjo është, dhe më thonë, varet prej simptomatologjisë. Ta shti se këto ka ardë deri të ajo ideja, paka shumë, unë e mëj me thonë, është u bo dhe një farloj ndamje. Jo të vjetrit, jo të rritë. Kjo nuk ka të bëj me këte. Ka të bëj pikërisht me gjendjen shëndetësore të personit. Edhe i ri kemi pas edhe rastet të trive, po kemi për shembull në Amerikë që po vdesin. Kjo ka të bëj pikërisht me gjendjen shëndetësore të atij personi. Për shembull, mua më qen, po tham që jam e shëndetshme, po unë nuk e di që mua më pas ndaj smuje gjenetike që mua ma ka kompromituar imunitetin. Edhe momentin që mua mbjen virusi, domethënë, unë mua me mundet me eskalu situata. Nuk kanë krejt nevojë për shkak se po ka persona që po e kalojnë shumë dhe. Çka i thoni aty në trimave të ri që thonë jam i ri, erë, edhe s'e mbjer mua virusi? Mirë. Mos e sfido. Mos e sfido ma mirë në shpe. Për shkak se nëse qaj person mas pari e donë vetën, duhet me qëndru në shpe. Nëse e donë familjen, duhet me qëndru në shpe. Për shkak se po e rezikon familjen tjetrin që ndoshta nuk është i fortë si te. Po nëse e donë për një me shëndetin, edhe donë për një me lirin, atër është mirë me qëndru në shpe për me te kalu këtë situatë sa ma shpe. Rën, për kunder qëllimeve të mira që po shihet që jeni të i bo për qëtë me ventilator, na e dim që inovacioni lëp kohë, lëp testim, lëp licensim, procedura, apo menon që kime mri në kohë me ishtim funksion që to që jetu i bu? Po, se fillimisht e kemi kalkulu edhe që ka na duhet edhe që farë angazhimi duhet me pas për me mujt me mri në kohë rekord me produkt final. Ta shumica e shteteve i kanë ndecu shumë anën e licensimit edhe certifikimit për pajisje tila, si Amerika, si Anglia, si gjitha shtetet që jenë në rritje eksponenciale të pacientve, i kanë ndecu shumë, kanë liru udhëzus, edhe shumica kërkojnë aprovim për institucioneve shëndetësore. Na momentalisht jemi në kontakt me Universitetin e Mjekësisë të Gracit në Austri edhe me disa anesteziolog të ati universiteti, jemi njëjtë në kontakt edhe me disa mjek anesteziolog të Prishtinës, cilë të nduke na udhëzu gjatë gjithë kohës e qysh me u fokusu në përdorim praktik të asaj pajisje, sa cikle duhet me i përmbush një pajisje tilë. Arsyeja pse i kemi hy krejt kësaj pune është që në Kosovë njëherë për njëherë, qysh tha Jeona, nuk është nevoja e me njëhershme tash për ventilatorë, po ka shumë shtete tjera që ka nevojt me njëhershme. Edhe prej statistikave që i kemi, momentalisht kërkohen 800.000 ventilator në botë që nuk egzistojnë. Edhe me inisiativat e kompanive të mëdhaja. Qysh mundet me përfundu inovacioni jetë në qëto shtete, edhe nëse arin ku pëdën me arit? Qysh ndodhë që kjo praktikisht? Për qatë arsye është edhe projekti Hopen, open source, që do me thonë gjitha dhënat rrëth projektit, si skematikat e plakave elektronike, skematikat e sistemit mekanik, jënë të hopëna edhe gjithë kush mundet me e ndërtu për vendin e vetë. Kemi bi 200 e-maila të pakthym ende, prej momentit kërë e kemi publiku, kërkesa për mi ndihmu në proces të montimit edhe të kryimit të pajisje stil prej spitaleve, prej mjekve në shtetet për matë në dërëshve, Honduras, Meksik, Brazil, bi 50 shtete ndoshta që... E di që përgjë fështirë, po kur me nënti që ka me qenë, kimi kry testimet e ka me qenë gati ventilatori për mu përdorë për neve në Kosovë qëto? Atë qëllime kemi këtë javë, do me thonë me njëz ventilatorin në laborator testimi në Austri, me cilët vetëm e kemi bo një marveshje verbale tilë, se na duhet me vepru shpejt edhe ka dhana që duhet me i nëzirë prej testimeve, po shpresojmë që këtë javë, se momentalisht ato që ka e pomë në reportaj, ajo është vetëm sistemi edhe pjesa mekanike e ventilatorit duke funksionu, tash jemi duke testu edhe anën e senzorve, do me thonë senzorve të presionit ajrit edhe të oksigenit, se si reagojnë, qëfar feedback loop kryon dërmjet veti
krejt puna e ventilatorit. Tash kjo është punë teknike elektronike. Ne ju kemi qasë anës inxhinierike, me përkraje dhe shumë kontribus ka përdorimi praktik mjekësori pa isë stilë. Marko, ti gjithashtu jetu prodhu, je njëni për ekipa që po prodhën maska në qendrën inovative të Mitrovicës me OEC-n tënde Link. Çka janë sfidat me i prodhu dhe me i shpërnda qëto maska në për punëtorshën dhe cërë që punojnë në veritë Kosovës? Pa, što se tiče maski koje mi trenutno radimo, to su prusini poslednji modeli treće verzije. Konkretno izazovi, pa izazov je svakako kao što je i profesor Buza pomenuo, nabavka repromaterijala, odnosno ovih polyactic acid filamenata. U ovom trenutku ih nema puno, ali je dobra stvar što od jednog kilograma može da se proizvede od 30 do 33 zaštitne maske, bar ovaj model koji mi pravimo. Takođe izazov je ovo staklo, koje je malo, odnosno staklo plastika koje je malo tvrđe i koje donosi bolju zaštitu. Mi trenutno pokušavamo da uspostavimo kontakte sa nekim kompanijama na Kosovu koje se bave time. Međutim, kao što znate, jezička barijera, pa ima i malo prepreka, ali to prevaziđemo pomoću naših volontera iz Južne Mitrovice. Ono što je jako bitna stvar jeste da smo mi ovu inicijativu pokrenuli pre nego što smo i počeli da pravimo ove zaštitne maske. Mi smo naime objavili poziv za sve ljude koji na severu imaju ove 3D štampače, podelili sa njima open source kod Pruse i zamolili ih da krenu. Javila se tehnička škola, par pojedinaca iz Mitrovice iz Večne. Sa Moska, gde su odi gini produju? Prići gini filu? Pa krenuli smo prošlog petka, do sada smo proizveli negde između 150 i 200, tačan broj ne znam, jer su i pojedinci davali i prijateljima i tako. Tako da ide. Ono što je dobra stvar, što mi osim Severne Mitrovice i opština na severu, snabdevamo takođe i bolnicu na jugu, jer smo svesni da je jako važno da se virus koji je na severu sada, da kažem, u žarištu, ne proširi na Južnu Mitrovicu, jer kasnije to može da ide nazad napred i to može da proizvede velike probleme. Iskoristit ću priliku da kažem da osim stvari koje radimo kao Centar za inovacije, to su ove maske, organizujemo i treninge za ljudi iz Severne i Južne Mitrovice, pa tako u ovom trenutku imamo 4 aktivna modula gde više od 70 ljudi učestvuje na treninzima online preko Zooma i jako mi je drago što koristimo njihovo slobodno vreme. Čekaj, ni tu trajnu na kto trajnime? To su treninzi, jedan model je Android programiranje, drugi je HTML, CSS i JavaScript, treći je Q&A, odnosno Quality Assurance za website-ove aplikacije i četvrti je social media. To su treninzi koji mladi ljudi u Mitrovici iz regiona Mitrovice trenutno pohađaju kod nas. I još jedna stvar koju radimo jesu kulturne aktivnosti, imaju interesantno borilački klub Knjigom o glavu, gde jednom u dve nedelje objavimo knjigu koju ljudi koji žele da učestvuju u tom klubu moraju da pročitaju i sa njima razgovaramo o temama koje su njih inspirisale kako bi iskoristili njihovo slobodno vreme. Poslednja knjiga kojom smo se bavili je Besnilo srpskog pisa Borislava Pekića koji opisuje istu situaciju 80. godina na aerodromu u Londonu, na Heathrowu. I jako interesantno bilo analizirati i upoređivati događaje koji su događali tada u fiktivnom svetu tog pisa i ovih sada. Po folj për libra edhe me këtë po nashtin edhe në kultur, falimderit që na qele temën e kulturës, jemi të po një mobilizim edhe të institucioneve të kulturës, zënja Dumoshi. Qka është të ndodhë? A mund është me na përshkru krejt aktivitetit që jënë të ndodhë, më talirë? Faleminderit Sjeta, për mu është knatësi me qenë sot, me profesor Buzën, me Ronin, me Jehonin edhe me Markon, se këtu është një mesaj për te një profesori cili edukon, por në kohënat të ndryshme, sidomos të pandemije, të gjithë mobilizohen edhe prodhojnë, për shambull, maska, ventilator, pastaj Jehona si mjeke vullnetare dhe Marko me njësoj me maska. Gjithashtu të në këtë kohë pandemie ka nevoje dhe populata dhe për kulturë. Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit i ka dhe institucionet e veta të cilat hynë në Ministri, si që është Filharmonia e Kosovës, Galeria e Artit, pastaj filmit, shota,
baleti e gjithë këto. Ne kemi pas takime tash edhe pse me një staf shumë të reduktum, por duke pa nevojën edhe pandemia tashmë u bën 5 javë të cilët kemi hi në këtë tunelin edhe urej që dalim sa më shpejt. Ne jemi organizu me takimet të cilat i kom pas që të fillojmë me një program i cili është i filmuar, qoftë teatr, qoftë balet, dhe ato t'i prezentojmë në rrjete sociale. Gjithashtu të dhe filmi është edhe në televizion, në tri televizionet, në përmes edhe Gjirafës, pasaj RTK-s, Nisenishit, KTV-s. Filharmonia gjithashtu të ka pas koncertin e parë për ditën e kushtetutës, ku është interesant që në Facebook nëse i shohim dramat, për shembull, ose komedit, ka shikueshmëri shumë të madhe të audiencës, pra njerëzve të cilët janë në Facebook. Kjo ka qenë, për shembull, teatri është organizuar edhe me teatrat tjerë të komunave, për shembull Gjakovës, Ferizajit, sepse edhe çdo teatr i cili është nëpër komuna, Ministria e Kulturës i mbështet, qoftë me subvencione ose për programet e tyre. Tash në këtë kohë pandemie... Pas shumë të njerëzit që ndigjojnë kanë dëshirë me ditë qka me bo institucionet të cilat ju varet artistave, ju varet roga prej biletave. Ka njerëz që duhen me performu për mu pagu. Qka me bo ata që në qëtë kohë, si do biznese private, nuk mujnë mu me mledhë njerë. Sportistat janë në situatë njëjtë. Qush keni mirë mujnë që atyne? Po tash, me të thanë të drejten, jam shumë angazhume me komunitetin e panvarur të artit ose të kulturës, por edhe atë sportive. Kom pas takime me ta, me video call, me krejt, për shembul, Dokufestin, me Anibar, me këto organizatat e pavarura, të cilat tash në këtë ko, janë ka e kalojnë edhe ata një kriz, ku ankesa e tyre ka qenë që edhe një mujnë me i majtë pra organizatat e tyre, se për ndryshe pastaj nuk mujnë me punu, sepse kanë staf. Tash, Ministria e Kulturës në kuadër të bugjetit programor i ka dhe subvencionet. Konkursi është kry, dhe zakonisht njerës e mpamvarur të cilët prodhojnë kulturë, ata konkurojnë. Tash ne do të bëjmë sa ma shpejt komisionin, sepse tash edhe kushtet nuk po na lejojnë me qenë 5 vetë në komision edhe mi kry. Dhe do t'i ditmojnë... Ti dush me bo dedje ki apliku, sepse ki premtu një festival, një koncert. Sot, nuk mund është me premtu mu qatë festival. Po, për shembull, tash specifikat janë Dokufesti, tash fillon mi digitalizu pra filmat edhe i plason në publik. Këta të muzikës, që ka bojnë? Gjithashtu të dhe të muzikës. Ka koncerte, për shembull, e ki re muzikën, e ki dam festivalin, e ki Chopinit. Po i sugjeroni me shku online, edhe këtëne? Gjithsesi. Të gjitha ata që kanë materiale për online, është mirë me plasu... I kemi përfasusit kulturor këtu, po mas pari po du me shku të Agon Avdihmetaj, sepse ka të bëj, do me thonë, donacionit ti ka të bëj me... Shëndet, Agon, Ministrisë e Shëndetsis, ja ke falë një platformë online, Kosova Health. Apo më kalëzën të lutën, Agon, qka bënë që kjo platformë dhe qysh është të funksionu? Shëndetja, apo dhe gjojmi? Po. Platforma Kosova Health është një platformë që ndimën në stafin miksorë që të bëjë identifikimin e personave, për mes platformës mërënda saj që quëtë këllë me mjekun apo bisedo me mjekun. Ideja e komplet konceptit është që identifikohen të gjithë pacientat nga distanca, kënë bazë disa pytjeve që shtrohen nga algoritmi apo një chatbot i cilë është i shkruar në bazë një gjuhe me disa alerta mjekësor, nga stafi mjekësor i Kosovës si dhe i huazuar paka shumë me organizatën bëtërore të shëndetësit, që në bazë disa filtera, në bazë përgjigjeve, personalizohet me përdoruesin, edhe në këtë rast shfaqet një alert
në rast se është në rrezik qytetari. Gjithashtu bëhet edhe identifikimi i pozitave personave që kanë pas kontakte apo track and trace, ku gjurmimi i gjithë këtyre personave me kontaktet e tyre realizohet brenda platformës, si dhe e bën monitorimin dhe identifikimin e personave e tresk apo që janë më shumë të ndikuar. Agona, aja ke ngjitë emrin platformës Kosova Health? Po, Kosova.health. Pse s'bëj ke shqip shneta Kosovës për me po aso ma shumë njerës, pse u duke anglisht? Dhe që është së mendu më shumë, shpejt. Okej, kjo është platforma, në fakt, e cilat të cilën, po du me të pytë, platformë është dhe me thonë, platformë online, një formular të cilën njeri që është smutë, nuk ka nevoj me thirë, po është formulari që dhe nësës thirë, e mushë dhe i kalëzën simptomat e tua. Agon, veç me të pytë, na në misionin e kalium, kalëzun që Kosova i ka hargju 5 milion euro me maru i mësimet, edhe në të kalumën, jo në hargju këto pare, dhe në fund, ajo ka qenë në shprasë, se ka pos asë një mësim. Kështu që në Kosovë, kena një farë përvoje që platformat marohen, jo si ti pa pare, po edhe me pare edhe s'funksionojnë. Për që ato, mas e kemi që të përvoj, a jetu ti që pëjep diqka dhe në fund nuk funksionan, a e ki testu apo të funksionan? Po, paka shumë platforma që është, që ne duke përdorë kështu, është platformë që përdorët edhe në Amerikë në spitalet ndërmandoja, për shumë si kajzer permanente, bënë monitorimin e pacientave për smundit kronike, si diabetit. O, unë të që në Amerikë funksionon, po të pysë në Kosova është të funksionuaj, ki testu apo funksionon? Ideja edhe për implementimin e kësaj ka qenë edhe bashkëpunimi jashtëzakonisht mirë me krejt ekipin e Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët e kanë bo një punë jashtëzakonisht ma edhe për një avë edhe vazhdojnë me bodit e natë, për me plus me krejt doktorat e të duke kryuar dhe personalizuar këta në gjuhën Shqipe. Ta është këtë pysë, a e ki testu? A e ki testu apo funksionën? Po, po. Po, po, pa tjetër. Kjo është online që nga dita e parë kur ka pas të infektuar. Mirë. Edhe është përdor me mira qytetare kam përdor, por nuk mund të shprej numra tash. Unë e veç du me konfirmu që ne të premtën i kemi që dy raporte, kemi simulu qysh kësh me qenë se një pacient shkon edhe kalzon që ka simptome të COVID-it, që ka temperatur, ka kolitje, edhe kemi që numra telefonit, vetëm e vetëm me testu me të vërtet, a ka dikush që të thirë edhe kujdeset për ty, apo shkojnë, qëshin amësu në institucionet tona, shkojnë vesh shurdhët. Kjo është roli jonë si gazetar, edhe prej dy raporteve që kemi qunë fakt të premtën, të dilën kemi marë thirje, prej qendës thirjeve, me kontrolu se qështë o gjendja e shti pacienti, që edhe në fund natyrisht në kam pyt a kena me kalzu edhe lojmin e mirë, apo kalzojmë vështë lojmet këqia. Pro, vështë me kalzu që kjo ka funksionu. Nëse ju keni përvoj tjetër, në shkruni në kalzo.com. Nora, po të du me t'inkuadru, e ke dhoni den për një fushot donacionim ledjeve të fondeve të qujtun një kafe si flutër. Qka është qëlimi që saj fushote që i ki fillu? Po jeta, një kafe si flutur, bile bashkë sot, me 14 mars, sot, një muaj, do me thonë, ka linë si ide, edhe qëllimi i kësaj iniciative është mbledhja e donacioneve për me ndihmu shërbimin shëndetësor të Kosovës, do me thonë edhe ngritja, gjithashtu edhe ngritja e vendijës për që ka përndodhë në rajon edhe në Kosovë me përhapjën e Covidit, dhe për qëllimi kryesor është ngritja fondeve. Do me thonë për me ndihmu shërbimin shëndetësor Kosovës, të e marë parasysh se ka nevoj për një gjatë tilë. Dhe tash ka tri javë që kjo iniciativë është aktive. Dhe bashkëpunimi është me Valën, ku njerëzit në Kosovë mundën me dërgu SMS për gjdo ditë ose kur dojnë me dhuru 1 euro si pas me mesaj SMS. Dhe gjithashtu egzistohen dhe platforma Global Giving për njerës që tuaj njash Kosovës, dhe me thonë për diasporën. Nora, cilë është organizata që im ledhë paret edhe ku i qënë? So, organizata që e menagjon në fondacionin është aksioni për nënat edhe fëmijët, bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë edhe me listën që ata e dhurojnë, e treguajnë se për qatë duhet, që ka nevoj,
si institucion, kështu ka fillu, dhe me thonë, aksionin për nënat dhe fëmijët e menaxhon fondacionin, është i hapën, është transparent, çdo kush që jep donacion mundet me pas akses edhe me shiku ku jipen këto tkolla. Dhe me thonë, është absolutisht transparent. Nora, e ki po që dhe qeveria Kosovës tash para disa dite ka qelë një gjëllogari tjetër për me i qu pare drejt atë. Nëse njëri e këshyrë, prej si ashtet, të kosh ku duhet me qu pare? Të iniciativa juj, të iniciativa qeverisë, ku mas pare? Po, në Anglisë thojnë the more the merrier. Do me thonë nëse qeveria ka vendosë, si pas nësaj që kuptova onë, kryeministri ka bështirje diasporës. Qëllimi një kafe së flutur e ka qëllimin mi sensibilizu edhe mi aktivizu edhe njerës të Kosovës. E pse kje në një, përnime një kafe si flutur, qëfar do me thonë një ka kjo kafja dhe flutra? Tu marë parasysh që s'ka kafe mo që po shitet në rrugë. Po, ose me bo platformën për me prodhu makina espresso, se kretë njerës po ankohen që s'po mundën me dalë me pi kafe, edhe flutura është motra ime cila më tregon të përvështërësit që e ka sistemi shëndetësor Kosovë, se është pjesa të sistemi, dhe kjo ishte ideja që gjithë nëse atë kafe që s'po mundën me dalë me pi me njerës, gjithë kemi 1 euro me dhuru, për ata që po punojnë si flutra, dhe si ajo zonja që kjeti në studio, që është doktoresh, edhe krejt tjeret, edhe Ministra Kulturës, edhe gjithë ne. Dhe më tonë, gjithë ne po punojmë në një front. E për flutrana, a kona i sem për flutrana, veç për flutra? Po, supozojmë që edhe ata punojnë si flutra. Faleminderit, Nora. Fat, krejt ata që dojnë me kontribu një kafe si flutur nëse e bëni, nëse e kontroloni në Facebook dhe ta gjeni fushatën ku mujnë krejt me kontribu. E Petar Gjorgjevicin, po du me thiri, cili është të bo vullnetarizm në Graçanic. Petar, moshtë dhe nështë pricësh o të fomë vullnetarizm u Graçanicu. Shta radish? Zdravo. Mi smo u Graçanici, pre svega nekoliko članova mlade aktivne Graçanice je odlučilo da iskoristimo bicikle koje smo već imali od prošle godine. Koristili smo ih ranije za promovisanje biciklističkog turizma u Graçanici, ali ove godine od turizma neće biti ništa verovatno, tako da smo želeli da im promenimo namenu i da neki način pomognemo lokalnom stanovništvu. Napravili smo jednu online platformu gde ljudi mogu da poruče sve neophodne proizvode koje su im potrebne za domaćinstvo, a naši volonteri će biciklima u najkraćem mogućem roku da dostave, da nabave i da dostave sve potrebne proizvode na njihovu kućnu adresu. To je neka ideja kojom smo mi želeli da ljudima omogućimo da mogu da ostanu kod kuće, da dobiju sve što im je potrebno i da na neki način smanjimo širenje virusa time što ćemo smanjiti broj ljudi na ulicama, ali ćemo na taj način i pomoći lokalnim proizvođačima i lokalnim preduzetnicima da mogu da plasiraju svoje proizvode preko nas. Medina, qysh po shkon aktivizmi juj, apo më kallëzën qka e tërbo te me paqen studentore, organizatën që i përfaqëson? Përshëndetje Jeta, edhe ne jemi bashkuar me motën Rinë Shpe, vetëse e kemi bërë pak një ndryshim, duke e këthyër Rinë Shpe e Ledzo atë, për mes temelimit të klubit virtual të ledzimit organizuar dhe nga paqja studentore, organizatjo studentore. E kemi njësë sinismë për studentët e Universitetit të Prishtinës, mirë po fatë mirësisht, libri ka arrit me nabin që aja shkon edhe për te i kufive, sot kemi pjestar në grupë, të cilët janë edhe prej universiteteve tjera, si që janë nga Tirana, nga Macedonia e Veriut, ma dje edhe në zënës nga shkollat e mesme. Cilë e libri, kalzona dobri librave që i keni diskutu? Na kalzona do tituj të fundit, qëka po lezani? Ne kemi mbajt dhe të vetëm një diskutim dhe i tash, sepse dhe të njësma është shumë e re. Libri i partë të cilën e kemi diskutuar ka qenë 1984 nga George Orwelli. Këtë javë e kemi edhe diskutimin e dytë, jam duke shkuar shumë mirë, sepse kemi në diskutime njështë të fushave të ndryshëm të cilët janë student të gazetaris. Libri i dytë është letër babajt nga Franz Kafka. E sa veta po inkuadronë në diskutim? Në diskutime, inkuadrimi e tyre po është mëj pak se so antarësime, sepse në grupi kemi 300 antarë, mirë po në tubime, në diskutime po vinë më pak.
Mirë po qëllimi jonë kryesor është dhe thëtë edhe pse nëse ata nuk vinë në diskutime, është së paku që të ledzojnë libra, sepse ne bëjnë Dina, a jeni të shpërndo, a jeni të shpërndo PDF-at e këtune librave me zveti a qysh? Po jemi duke bësh përndarjen e formave PDF të librave, pastaj po i hedhëm ato në votime se... So libra i keni në PDF që mui njerës me i po pa pare, edhe ku mui njerës që ndigjojnë sonte, me i gjeq të libra pa pare në PDF, ku mui në mi po? Do të thëtë, forma PDF njëra ndërto që kemi shpërndar ka pas mbi 50 tituj. Ndërsa, tash jemi do të thëtë në kullim të me si për me gjithë edhe libra ma shumë edhe me i ofru leduzve sa ma shumë tituj librash dhe autor që me pas qasje ata. Ama ku mujnë me shku me i gjithë? Kalzëm sakt me dim ku mujnë me shku me i gjithë dhe me i downloadu shtu libra njerëzit? E vetëmja formë dhe të thëtë antarësimi në klubin e leximit është duke i shkrujt në Facebook ose në Instagram faqa studentore. Pasaj ne kujdesemi që ata mi antarësu në klubin e leximit është grup në Facebook. Pas asaj aty dhe të thëtë shpërndohen gjitha format PDF që ne i kemi edhe ata kanë me pas qasje të lërshme me i marë me i ledzu librat edhe pse jo nësë që në të interesum edhe me u bashku në diskutim me ne. Faleminderit. Besart Osmani prej American Corner apo... Kondit Amerikan Prizrenit, qka e një të boj ju të aspekti vullnetarizmit, Besart? Përshëndetje, Jeta. Ne për momentin jemi pikrisht në ambjente dhe këndit Amerikan, përkatisht në punëtërin to, ku mëra pa mi kam dy vullnetar me zemrët madhe, si sa tju para prakisht. Ne këmi bashkan gjitë iniciativës të profesori Shaban Buza. Ne të në punë njemi të këbore dhe ne, mi po ne përdojmë një mënyrë tjetët printimit maskave, për asyri se kemi vetëm një printer 3D, edhe dhjetë që me një printer 3D koha është për dy orë gjysë e printon një maskë edhe ne për me arrinë e printu ma shumë maskë në menda dite, kemi përdojnë pa kreativitetin duke qitë në përdojnë edhe lapsa 3D me cilët përmarin filamentet dhe gatshme, për i bashkojmë dhe nga nga mrapme, për i njësim duke vëllu kështu harpun për kokën e njërju. Kësoj pjesë ja bashkëm njësim folien mrapa, plastikën që e bojnë përshtashen për kokën e njëriut, duke kryu kështu në brenda dilin dikon rreth 15-20 maska. Falë që i po të pysë Besart që ata mrapa teja jënë 2 metra larë vjën i tjetëri, ta jënë shumë ofër njëri tjetëri. Janë me maska, janë me dorza, janë cikurun, janë dikon për afërsisht 1 metra larë njëri tjetëri. Për një për janë të mbrojtën, se i kanë maskat edhe i kanë dorza. Bravo, ju lumë të hapsina e vogël, për shohë është me në vërtet impresive. Faleminderit. Për shumë vullnetarëve tjerë, por nuk kemi liu marë për shkak sigurisë. Faleminderit. Tash, po du me një për Burhan Goshit, vullnetar nga komuniteti Rën Ashkali Egjiptas. Qka jeni të bojë ju në Fush Kosovë, Burhan? Për shëndetje jetë, apo shëse që jëmë të dëgju mirë? Po. Okej, na në fillim jemi mundu me mbledh një numër dhonave të kë antarët e komunitetit, jemi mbledh dikun rreth në 500 shpi, 500-600 shpi, kemi mbledh dhona duke e borë parasysh sa është numri antarëve të familjes, duke qyre edhe sa ka njerës së murë, ma shumë të imë konë përkusun të kë njerës që kanë smundje kronike, edhe të kë nonat që në këtë rast janë dveja, du më thonë që nuk jetuin me bura dhe të fmit jetim. Në bost kërkesat që kemi bu edhe në kodër të pogromit të Roma 8, kemi shpëndo pako shimur dhe pako higjenike. Realisht pogromit 8 është programi cili shërben kodër të këshilit Evropës, mirët me zhvidimin e mardhonjive ndërmjet komunitetit dhe zyrtarve lokalë. Mirë po, në këtë gjendje emergjente, dhe më thonë, jemi tuk e bu kërkesat e ta që me shpëndo pako ushimore dhe pako higjenike. Shpëndorje pakove ushimore dhe higjenike, dhe më thonë, është në bu në Fush Kosovë. Kras Fush Kosovës është bu dhe në Janiv, fatmirësisht para se Janiva mu konë në fazën e sojt karantinimit. Falimderit, Burhan. Besart, e kini pytje para se me shkun kulturë për inovatorët. Urdhëno, Besart. Bona ma herët, edhe në grupe shënova. Për dhe i sa të ashti kjo pandemija, doan të talet dhe nëse mundëm. Duhet kjo pandemija të merët si mësim dhe të investohet më shumë në qenda inovative, të investohet më shumë në djemë dhe vajza kreativë, sepse në këto ditë vështira përshqit puna tyre profesionale. A kanë do një plan konkret për këtë panelistët? Si do mos do një adumoshtje edhe profesori Buza? Po, Vlorë. Falemderit shumë.
është kjo është knaci edhe me këto rrëfime të cilat i pam, ky vend ka shpresë me njerëz kreativ. Gjithsesi, si qeveri, pavarësisht cila vjen edhe cila shkon, duhet shumë me mendue për investimin në kreativitetin, qoftë të bizneseve të vogla, po qoftë edhe në fushat të ndryshme, kulturin, e-sport, në bujtësi, ku e ndigjum edhe, unë e di që bujtësia ta... Sa buxheti ju i pra, nëse dëni me përkrojtë, sa keni vendosë me dhamë për inovacion për kulturë? Me thonë drejtë, në kulturë, ne kemi dikun subvencionët dikun 9.800.000 euro. Po, veç, këto janë edhe jashtë pandemisë? Këto janë programore. Kurse Ministria e Financave, jo, si që edhin krejtë publiku, e ka ndonë një fond, ku për kulturë dhe sport i ka ndonë 5.000.000 euro. Vetëm për ndihmë gjatë pandemisë, apo? Vetëm për ndihmë kështu ekskluzive emergjente të pandemisë, sepse ne e dimë që çdo fushë është e prekur, por edhe kultura, edhe sporti, edhe rinia, gjithashtu. Është po më interesant që kjo fusha e inovacionit, inkubatorëve, a duan me artë ju? Me aplikun qëto 5 milion, a duhet me shku Ministrit Financave si biznese? Jo, duhet me shku në Ministrin e Financave. E te ju kush vjen për qëto 5 milion me aplikun? Te ne vinë pra kulturës dhe të sportit, pra të pavaruna. Që ky konkurs për qëto 5 milion dhe cilat janë kriteret? Kur qëllet? Ta është na po presim prej Ministrisë e Financave, se si do të ta organizoj, sepse këtë bugjet dhe kur do ta shpërndoj. Momentalisht ne i kemi hap vetëm kodët, emergjente për COVID dhe thiren ashtot, por me daljen e Ministrisë të Financave, unë jam dalë publikisht dhe kom thonë që ne duhet të bëjmë grupin punus të Ministrisë e Kulturës, por gjithashtu të dhe t'i kemi në ato grupe dhe njërës të... Mira, ke dhonë përpozim qëfar kriterë duhet mu plëcu, kush mundet me aplikun qëtë 5 milionëshin për kulturë? Po, në këtë 5 milionëshin nuk hynë institucionet e kulturës të cilat janë të Ministrisë, po të cilat e kanë rogat, e kanë bugjetin, shumë mirë, kush por hynë të panvarurit, para organizatat e panvaruna. A jeni të thonë që nëse një artist individual pa organizat, ka nevoj, edhe individet kanë me mund me afiku. Gjithësësi, kultura, pastaj libri ka nevoj shumë, organizatat të cilat janë botuse në kësi, rinia, gjithashtu edhe sporti. Edhe individet kanë me mujtë me afiku? Edhe individet kanë me mujtë me konkuru. Mirë, disa pështu në individve në kulturë që po bojmë punë shumë fascinante për mu, i kena me neve, 5 veta, falimderi si pritë dhe i qëtash, mas pari po du me njësë me rësën Zymerin, i cili është drejtori teatri Gjilionit, se ki njësë i pari, te prej Gjilionit, ki njësë i pari me transmitu online shfaqet teatrit. A në Kosovë, shumis amenojnë që njërë këshuashtu së shkojnë teatr, lene mo online. A ja ka vlejtë vara që ronë, apo të këshyrë dikosh, rësën? Po, përshëndetje për gjithë. Në fakt, ne kemi fillu para muajin e kaluar, disa ditë para ditës shënimit të ditës botërore të teatrit, që është data 27 mars, kemi fillu me gjithë një formë që me majtë komunikimin ose lidhjen me publikun, sepse kjo, si gjithë dikasteret tjera, në është këput njërë jo drejt, dhe me një farë forme, kemi dash me gjithë forma ose mënyra që me majtë këtë lidhje dhe normalisht me shënu si diqëm dhe që anë për neve datën 27 mars, që është dita botënore ta. Me cilën shfaqje e fillove edhe që shkoj? Kemi fillu me shfaqjen që shkon keq, po kjo ka shku mirë, dhe ponë, sepse ne kemi pas një shikushmëri shumë të madhe, për neve ka qenë një feedback i jashtë zakonshme dhe një përcilje e madhe shikuzve. Cilën shfaqje, Ersan? Për cilën shfaqje e ki fjallin? Shfaqja që shkon keq. Shfaqja që shkon keq, për një me që shtuja kënë gjitë emnina? Edhe ki njësë me shfaqen që shkon keqa? Shumë ki sens për humor. Në fakt. Edhe so keq, kuantifikoma në numër matematik, so keq ka shku që kjo shfaqje që shkon keq? Normalisht, muj me thonë që matematikisht nëse e përkëthejmë, ka shku shikime ose shikushmëria dheri në 20.000 shikime më rana 24 orëve. E so ullëse i kinë teatr Gjilionit, so ullëse? Janë dikon 296 ullëse. A ne, që t'ja drynin krejt teatrit, si s'paske mu me nevoj, shko veç online, 20.000 shikime prej online-it, a knej t'u këshin dasht, sa shfaqje, t'u këshin dasht 10 shfaqje në Gjilan me emriqat
audiencë. Gjatë disa shfaqe që ndoshta nëse e shumëzon matematikisht. Po nuk është shumë e rëndësishme ndoshta pjesa e statistikave sa është e rëndësishme, sepse asgjë nuk e zavendëson teatrin e gjallë, asgjë nuk e zavendëson, nuk mund të më zavendësu ndjenjen që është me vizitu teatrin, po në këto kushte që janë, ne jemi mundu që është shumë e rëndësishme me mbajt lidhen me shikust, sepse kjo me një farë forme nga ka dëmtu shumë edhe neve, edhe të e di që jeta kulturore është shumë e rëndësishme për jetën shoqënore, ne jemi mundu me ofru alternativa ose mënyra tjera që me qenë sa më afër tyne, po që ata me qenë sa më afër neve. Që ne kemi mujtë shumë letë, këtë këtë kemi bo për mes online, për mes live streamit, ne kemi mujtë që këto me shpëndoa dhe për mes linku të YouTube-it, po kemi të ashtë që me rujtë ndjenjen, sepse momenti kur njerëzit hynë në linkun që ne e postojmë në faqën në Facebook-ut dhe fillojnë gjysë më orë më herët me i zonë virtualisht vendit të tyne, kjo për neve ka qenë një ndjenjë që sa do pak me i kriju idejen që ata po presin në radhë ose po ulën për me e pas faqe. Ersan, kur po e bëni transmitimin online, a është të ndodhë në qaqë moment aktrimin të otër Gjilionit dhe ju drejt për drejt pe transmitoni, apo është gjiru për para? Qush po ndodhë që kjo? Jo, shfaqet janë të gjiru me më herë. A janë gjiru me para kohës pandemis apo gjatë kohës pandemis? Jo, para kohës pandemis janë të gjirume. Gjitha shfaqet janë gjirume. Do më dhënë, ju keni para po për para që kam ju bovaki që kjo, a? Ju e pas këtë ditë, për s'na keni kalzu. Jo, kjo ka qenë edhe është vazhdimisht teatrë të gjirume shfaqet të ty në për nevoja vetjake për arjevë, por normalisht edhe për pjesën që ne mund të aplikunë në festivalet të ndryshme të teatrit dhe kur akërkohet gjirime të shfaqeve. Pra këto janë gjirime cilat janë për nevoja tona. Ardian Morina prej Teatrit Kombëtar, më duk shumë kolegiale iniciativa që keni fillu duke i ndosh shfaqet e një tjetrit, një rjet që keni kriju si ombrell Teatri Kombëtar duke i nimu dhe teatrave tjerë në Kosovë me një kalendar të përbashkët. Është shumë interesant, Ardiana, po më duket veç mu që se keni pas kalendarin e përbashkët dej sa ndodhi pandemia, u bot bashkë që tash. A e kom gabim? Zakonisht, këto situatët bëhet kur si kjo e pandemis, na e bën bashkë gjithve, jo vetëm kulturën, po dhe këtë fusha tjera që shpërshirët, dhe po njënë shumë mirë për ato që dëgjova deri tash. Duke dashtë që t'japim hapsirë edhe teatrëve tjera të qyteteve, me qenë se teatri Kombëtar natyrisht, po kapacitete më shumë se pa teatrëve qyteteve, faktikisht është teatri vetëm normal, po i them thojza, edhe ka pjesa e buxhetit, po edhe e aktorëve dhe skenografistëve, pjesëve tjera, patrisisht kështu kanë ngellë teatrë të tjera. Kemi vendosë në të që këto teatrë t'i shë publiku edhe përmes kalendarit tonë të përbashkë. Reagimi gjithë udhëhecve të institucioneve ka qenë jashtëzakonshëm, më një hershëm, dhe madje kemi vendosë që edhe hapësirën të ndojmë proporcionalisht, për të pojë se se cili teatrë, në të kalendari ka 4 shfaqe për gjatë muajt prillë. Shikushmëria ka qenë jashtëzakonshme, po flas fillimisht ne kemi nisë me datën 4 dhe me datën 5 me shfaqjen Iligu për mend, jo rastisht, në këtë kohë Iligu për mend, një shfaqje e cila flet për sistemin shëndetësor në Kosovë, për sistemin e smur shëndetësor në Kosovë, natyrisht një komedi me aktorë të jashtëzakonshëm, ka qenë një shikushmëri, ti në çështë kishim për këtyn në euro, kishim në Bogja Povar, na kishin këtu 65.000 euro për një transmetim. Jetë u full të 5.000 njerëz e kanë këqyr? 65.000 persona e kam shikur shfaqen e Ligu për mend në kohë reale. Nësa në qëse vazhdojmë edhe me shfaqen tjetër Vektari dhe Nivikut, edhe me shfaqen që keni pasur në para 2 ditësh, që kushmëria vetë me 3 shfaqen e Teatrit Kombëtar, në të mund rrëtë 110.000 persona kanë. Natyrisht dilema ka qenë gjithmonë, a e vlenë, për shkak se Teatrit gjithmonë është i gjallë, është i afërt, emocionat janë tjera në salë. Dilema tjetër ka qenë shumë e madhe, mos në është ta po e dëmtojmë teatrin, me qenë se shfaqe cilat do gjishojnë njerëzit, pas ta i zdobim gjishojnë në teatr, por unë besoj totalisht në të kundërtën, sepse ne kështu, në këtë formë, po i futemi, po them, dhunë shumë njerëzit në për shtëpit e tyre, por mos të harrojmë që këto numra që po i diskutojmë ne këto, është shumë shtirë të keshë në teatrën, madje, për një arsye ose një tjetër, ka shumë njerëz që nuk e kanë vizituar më herët teatrin, unë besoj që kjo formë e komunikimit në këtë kohë, do t'i bëjë shumë njerëz që këtë të mirë që ne po e bëjmë sot për ta, të na e kthejmë nesër duke na i mbushur sallat e teatrit, jo vetëm Teatrin Kombëtar, por edhe në teatrë të tjera të qyteteve. Dardan, njerëz në këtë kohë janë zor me një muzikë. A po ja ofroni në mënyrë
ndigjimin e muzikës. Ju, sidomos je përfaqësuesi edhe themeluesi Dam Festivalit, je Filharmonit Kosovës, po du krejt me një prej dimensioneve të ndryshme, je edhe gazetari muzikës, mes tjerash, qka po munësh me bo, qka po muneni me bo në botën e muzikës? Ndoshta, për me e përmbledh shkurtimisht, kisha me thonë që në këtë fatkeqësi e kemi pa mundësin si komunitet të muzikës, të cilën nuk e kemi shfrytzu. Filharmonia e Kosovës asnjëherë më herët nuk e ka shfrytzu pa platforma digjitale për me qenë afër publikut. Mm-hmm. Edhe besoj që iniciativa që ka nisë tash, i çdo është nështë me vazhdu edhe tutje. E përmendë Adriani që ndështë pa publiku mundet me u largu kërë ka mundësi me po një koncert online, por me gjitha ta mendoj që nuk është kështu, edhe pajtova me Adrianin që ndoshta kjo kishte me stimulu hala më shumë interesimin e publikut për më ardhën të atër, më ardhën koncertit. Dardan, vesh me të pyt, a janë krejt koncertit e Filharmonisë Kosovës dikun të arkivume, të inqizume, edhe me dasht me i transmitua, keni që si arkive? E, tash, që kjo ka qenë një problem para cilët jemi ndodhë. Koncertit e Filharmonisë Kosovës janë gjiru ndër vitën nga 3 televizione nacionale. Një pjesë e arkivës është brenda filharmonisë, një pjesë e tërë nuk është, sepse filharmonia nuk ka mundësi me gjiru vetë, po edhe nuk ka edhe kapacitete bugjetore për me mbështet gjirimin e koncerteve të veta. Jemi ndodhë para një situate që duhemi me rimendu krejt këtë muhabet, natyresht kemi koncerte sa për me i transmitu publikut, por jo mjaftu shumë sa do të ishte dasht me pas filharmonia në 20 vjetë, prej kur është themelu. Dardan, që ka do me bo me dam, njofim si themelusi edhe shtyci dam festivalit do vjetë, që ka do me bo si vjetë me dam festivalit e ki menu, si do mos kur pëndigjon që për shemull jo nda 5 milion për artist që dojnë me e transformu artin e tëre në dyqysh në online. A ki menu që ka mund është me bo edhe kur e ki dam festivalit? Okay, Dam Festivali është anullu në datat e para-para, do dhe ka qenë para-para 24 mars dhe 28 mars. Jemi ndodhë në një situatë problematike për shkak se nuk kemi pas ko asë me mendu që shme e ri formatu festivalin për platformën online për shkak... E qartë shumë festivalin në botë, juve që joti jënë anullu të natyres tjilë, po në tarë në shkaj të menu? Kemi hargju kohë të umarë me problemet financiare. Ne kemi blenë bi 30 bileta avioni, të cira të dashë dyqysh me luftu mës me i humbë, sepse kjo kështu me qemi humbje shumë e madhe për festivalin edhe për organizatën. Tashë e tutje jemi në rimendim të festivalit, nuk kemi bo asë gjotë dhe tash, por shpesojmë që edicionin online kemi me e lansu dykur në mes të muajit maj, e pastaj nëse gjithë shka shkuar mirë, në shtator kemi më taku në edicionin jubilar, si vjetë të damit, edicionin e 5. Dardan, qka o të ndodhë botën e muzikës? A ka na i koncert mirë cilët njerëz mujnë me këshyrë online, mujnë me përkrah? Kalëzëm, qka e të po që është të bo mirë? Filharmonia e Berlinit e ka ofru krejt platformën e vetë, krejt arkivin e vetë falas. Për me pa një koncert Filharmonisë Berlinit kushton shumë shtrejt, tash e keni mundësi me pa gratis. Edhe jo vetëm koncertet e fundit, por të 50 vjetëve të fundit të këti institucioni. Qëka kisha dashtë shumë shkurt me thonë që Ministria Kulturës është ashtu dashtë me pas shumë parasysh është me mendu shumë mirë dhe shumë në detaje mënyrën që shkame në bërështet skenën e pavarën të artit. Për të njësa operatorët kulturorë ose artistët të cilën të punësu me filharmoninë të atër, sa të këta e kanë një bërështetje financiare, artistët e pavarën, jo vetë në Prishtinë, po në krejtë botën janë në gjendjeve në situatën më të keqë. Ata prej për një moment jënë shëndru në njerës të cilët nuk e kanë asni të ardhëm. Edhe krejt mënyra që shkemi të e mendu edhe prezencën online
është pak a shumë problematike, sepse na nuk po mendojmë në asnjë moment qysh me i subvencionu këtë artist për ato performansa që pja falin publikut. Ndryshe, ata nuk kanë qysh me ekzistu. Pajtona me ty me Dardan që qata janë brenga kryesore për qate e potencova punën lidhur me atë se çfarë kritere kanë më përdor, edhe unë du me përcjell idenë që sapo e ndëgjova që ka me pas donacione për individ, të cilët nuk kanë të regjistruar kur gjë, po individ që janë artistat pavarur. Do ta përcjellim, po du me ndëgju prej Arta Aganit, Galeria Arteve, a muj me bo ekspozita online Arta, a është e mundur? Po, kështu, jeta ne si galeri kemi reagu bajak i shpejt sa i përket ekspozimit online, me që me 13 mars e kemi qitë, do me thonë shpalljen që dy ekspozitat cilat i kemi të hapura, jemi të detyruar të mbyllim fizikisht, përshkak se atëre ishte data kur qeveria e mori vendimin e parë. Edhe ekspozitat që i kemi pasur, me të vërtet është dëmë se u detyruam të mbyllim, me që ishin shumë të vizituara, në katin për dhe se patëm ekspozitën e Burim Gashit Heshti e Rënd, skriptorit tonë, ndërsa në katin e për me patëm ekspozitën e fotografisë dokumentarë dhe shpërbimeve të World Press Photo Organizatë. Orta, qka mujnë me po njerës tash, pi tash e tutje dhe ku mujnë me po, qka? Po, tash, ne me një herë postuam vizitën virtuale, linkun e të cilës unë e dërgova këtu në mesaj, nuk e di a keni mundësi që tash faqni, që të shijet pak a shumë për çka po flasim, është faktikisht njëra nga ekspozitat të cilat jemi duke i dokumentuar qysh një vit, është vizit virtuale ku vizitorët mund të hyjnë virtualisht në galeri dhe ta vizitojnë ekspozitën. Atë mund të shihni në Facebook, dhe si dhe linkun në Instagram, po ashtu edhe në web faqen tonë. Ne mburemi shumë me këtë iniciativë, të cilën na u ka gjindë shumë në këto ditë, me që është një mundësi që të vizituohet galeria paka shumë. Kjo është njëra nga platformat të cilat i kemi online. Doresa, po du me përgju ty, faleminderit Art, Dores, je prej Gjirafës, Gjirafa prodhon seria që njerës i këshyrion online, apo mujnë me u bo seriat, me vazhdu me u prodhu edhe në kodë pandemisë? Po jeta, s'pare shumë knjacime dhe gju kaqë shumë storje edhe këtë mobilizim. Ne si Gjiraf me krejt platformat jemi të mundu me u përshtat në këtë situatë, sa i përket Gjirafa videos, jemi të vazhdu me serialet, jemi të i gjiru prej shpijave, sepse një sen është shumë i sigur që shpejtësin matë madhe të shpërndarjes sësa virusi e ka qeshura, kështu që përmundohem që gjatë kësaj kohë audiencës tonë me ju ofru sa më shumë qeshura. Kallëzëm, qysh për bezironi serin për shpis? Që ta s'pe kuptoj? Po, ju kemi ofru teknologjin aktorve edhe se cili është të gjiru prej shpis tëre. Jënë dy arsye pse e kemi bo këta. Para është që audiencën pak me ju hek vëmendjen prej lajmeve negative. Edhe dyta është që na kemi bashkëpunëtorë, aktorët, cilët kemi bashkëpunim me vite, edhe nuk është momenti i duhun që me ndalë bashkëpunimin tash, edhe me ndiku të tyrat e aktorëve. Kështu që kjo është dyta arsye që përvazhdojmë si me Schengen Visa, kemi pasë miniserialin Beni, e kemi kuizin interaktiv të cilin e zhvillojnë qdo javë, 4 herë njavë të live, tap quiz, i cili gjirohet edhe kjo me moderatorët prej shpijave. Edhe së fundmi, jemi mundu edhe me bashkëpunimin me QKK-n edhe me filmat vetë financum, që me ishfaqë online. Dores, unë e di që ti e pozitive dhe donë me u solidarizu me krejt këto storje pozitive që për i kalzojmë, po sfida du të me qene atoshme se di që modeli biznesi Gjirafës bazohet në reklama. Aja aktor i cili lun pagut pri reklamave qasaj serie që njerës të këqyrin. Sot njerës të mujnë me këqyr, po bizneset kanë shumë ma pak mundësi me dhanë reklam. Qysh po i pagut roga që ati aktori? Është vërtet që ka ndiku edhe të marketingut cilë të bëjnë klientat, mirë po na gjithmonë, prej që kemi fillu me Gjirafa video, jemi mundu që
bashkëpunëtorët me mbajt larg pengesave tona që i kemi si gjirat. Na qysh jemi të mundu... Kjo është penges veqe juj, Dores, kjo është penges e krejtve, po pytja është, sa gjatë ju mundëni me pagu rogën që ati aktorit, që ati artistit, sa gjatë mundi me bajt nëse vazhdojnë situata e tanishme ekonomike, ku bizneset mujnë me mshel prodhimin për një kohë? Nuk mundë me dhonë sakt, mundë të më shku mbi 2 muaj, për shkak që na kemi edhe platforma tjera dhe jemi duke mundu me qarkullu njëra me tjetërën, kështu që në rrasë se vazhdojnë, po besoj 2-3 muaj jemi shumë sigur që mundë me vazhdojnë këtë mënyrë. Edhe duke mos harru që është shpërthemi kreativitetit tash, kështu që se cili aktor, se cili bashkëpunëtor që ka na ide edhe po besoj që mundëm me arë deri te edhe pjesa marketingu që nashta kena me mujtë me gjithë edhe gjithin këtë aspekt. Faleminderit, për fund po këthena në panel, rënë nëse je prej, je shpiks, do me dhe inventor, i thojmë shpiks në Shqip, a mundësh me na shpik një ide, qa me bo ekonomia, qysh me vepru për i tashetutje që me e kompenzu damin ekonomik një farmira? Ka diçka kreative që tuk a kujtu notën, nështë ta para se me flejt, që mund shme damin eve, që ka me bo ekonomia në qëtë fazë? Mas pari nuk jem personi kompetent për me dhonë sugjerime se qysh me vazhdu ekonomia. Është shift shumë i madhë në botë i krejt bizneseve. Do me thonë, ajo fusha e si veprojnë bizneset, mënyra se si ju qasën problemeve normale, është duke ndëru shumë. Edhe për e shojmë qëfar fokusi ka edhe në kod krizës në teknologji, në bizneset teknologjive dhe specifikisht edhe në 3D printim. Nuk ka pas diri tash kërfar fokusi serios në këtë aspekt, gjitha iniciativat, si Gjirafa, si Zëmbi, që ishte Majerët Agoni, gjitha kompanit që jënë kompani që pënsojnë bi 50, 100, 200 persona, gjitha jënë iniciativa që jënë njësë vetë për një individi apo një grupit individave. Nuk ka pas kërfar shtytje apo fokusin nga shteti për gjitha këto. Në anën tjetër, ne jemi ekosistem shumë i vogël, komuniteti vogël që gjithmonë bashkëpunoj me njëri tjetërin. Edhe me ventilator kemi bashkëpunim, edhe me Agonin kemi bashkëpunim, edhe me Doresën, me Gjiraf. Që ka në ka dhanë një pasqyre tjetër, kjo ekonomi është që bashkëpunimi gjithmonë ka egzistu, mirëpo një kultur e bëmjes të biznesit që egziston në Kosovë, ka që qenë e damshme në një farë mënyre për me pos, anglisht të thonjë sustainable businesses, bizneset cilat janë të qëndrushme. Bizneset qëndrushme janë kryesisht bizneset cilat krijojnë diçka. Jo, vetëm ato biznese... A mujnë edhe përkësuj që kena pos ma shumë trektarë se sa prodhus? Definitivisht, po ka qenë domosdoshme. Se kemi pos vrima shumë të mdhaja në treg për me umbulu prej trektarëve, që ka qenë domosdoshme për konzum të mrendshëm. Mirë po, ku jemi tash si Kosovë edhe kemi disa generata treja, fokusin nuk e kanë më në trekti apo vetëm shkëmbim të malnave, fokusin është në krim. Edhe asë njerë nuk kemi pa ndë një fokus për gjithë shumë në krim. Meri me këmbë ekonomin tash edhe me ardhë me ide kreative është problematikë cilën është të ke diskutu edhe guvernatori New Yorkut, edhe prezidenti Amerikës e Anglisë. A mujmë atëherë, nasë mujmë e gjithë këtë problem. Sot po, sa po parashikon qëri me këmbja ekonomisë duhet me zgjatë? A do të zgjatë? Prapë është situatë cilën si njerëzim nuk jemi hasë ende, jena në kulminacion të një situatët tilë, ende nuk jemi duke i pa pasojat ekonomike, ende nuk jemi duke i pa vetëm kemi pa fillimisht bankrëtimet dhe falimentimet e kompanive që qarkullojnë disa miliard dolare e euro në për bot, ende nuk e kemi pa efektin e tëne në zinxhirin e furnizimi që e kam për bizneseve të vogla. Mirë. Për fund jehon, ekonomia është me një anë, e rëndësishme, po ma e rëndësishme është shneta, që ka e më porosijat e fundit që i ki për njerës, sidomos mitet në cilat besojnë njerës, që po do mi ju thonë që së është e vërtet. Atëhere, do më thonë, janë të marë shumë informata, thash, edhe po ka dhe shumë mite.
le të bazohen gjithmonë në burime që janë shumë të besueshme, po nisën na prej OBSH-s, domethënë WHO është si CDC. Këta po, domethënë është nisë ajo ideja që faktikisht është një virus i ri. Në fakt për koronavirus na dim shumë herët. Edhe po nisën tash na ato qysh prej student na mësojmë për koronavirus. Edhe mësojmë sidomos për vetinë e tyre që këta e kanë domethënë gjatë shumimit shpejt që e kanë vetinë edhe me bo mutacione. Si pas edhe disa dhënave tjera, faktikisht për një pandemi të tillë është paralajmëru shumë herët. Edhe janë bo studime për me mujtë me undalu, për do më thonë kemi arë në një kohë që nga ka gjithë shumë të papërgaditun, krejt botën, sidomos Evropën, nështë ta është pak puna që edhe jemi të e bojë njërimin. Duhet që ta dim, ta është po e flasë kështu në përgjithësisht si shtetë, na jemi shteti vogël, na do më thonë duhemi me zbatu njërë strikte që të masa që veç janë thonë. Nuk guxojmë me shku se janë për shembull imuniteti i komunitetit që mirët. Kosova nuk guxon me hyj në këtë rrugë, për shkak se kishim e pas shumë dëme të mëdha. Po e shohim që numrat po rriten. Kjo është për fajt tonin. Jetu thon që Kosova nuk guxon me mi rihap do do sene të vogla, të cilat janë tu rihap në botë. Njëherë për njëherë jo. Do më thonë, duhemi me pas parasysh, tash po nisim në numrin e kontakteve që po japë dhe i KSHPK-ja që i kanë në menaxhim në mbikëqyrje, do më thonë, kam rri 5,000. Që aty është, po flas tash si doktoresh, se s'kuj me folë si specialiste, se s'jom specialiste infektives. Po që aty është bomba. Duhen me pas kujdes njerës, edhe me ndajt sa ma shumë, dhe më thënë, qëndroni në shpi, bëni kreativ, kemi shumë sene që muj me e bo, edhe më brenda shpis, përshkak se në momentin që na, po fillojmë me injoru problemin, edhe po fillojmë me usil, po e thëmë në një formë, nështë ta pak vulgare, si ka pada i, po dalim në qytet, me i herë po e shojmë, dhe më thënë, kanë fillu me urit numrat. Hala nuk i kemi mri pikun, majen, hala im të shku drejtë asaj, nuk dihet sa ka me mri numri. Do të thonë është ma e keqe që na nuk e di hala. Ti po parashikon që kamu përkesu shumë a shumë. Une po e parashikoj që kemi pas, do më thonë, rritjet numrit. Hala se kemi mri pikon. Edhe nëse na nuk jemi të kujdeshëm, të fillu prej tash, të i marë parasysh që të numrat e fundit, do më thonë, a ka shku 377, nëse që mu në gabim, që tash numri të infektumve, atëre na do më thonë jemi të reziku me shku në katastrofë shtetnore, se na nuk kemi as kapacitete shëndetësore. Tunis që kemi numrin shumë dvogël të infektologëve në Kosovë, duhet më marrë me krejt Kosovën, epidemiolog kemi shumë pak, edhe faktikisht është vetëm një laborator që është të i bodë, më thonë, analizat PCR, është laboratori i Prishtinës. Dhe se dojmë na mja ullet su punën mjekve tanë, se kemi edhe mjek, dhe më thonë, në përkufi, mjek që ka vullnetarë, që janë si une, në për që më faja, na duhemi me qëndru në shpe, ju përmbajt masave, dhe më thonë, është një farloj lutje që bëjë bëjë krejt popullit, se one vetë jam të përdiqme i për i shosë apo i zbatojnë. Dalin shumë letë, nuk gudzën me svidu këtë sen, sepse është hala, dhe më thonë, jënë të studiu, në hala nuk për edhim që është ka me vepru. Janë ato që, hajtë se hekët, dhe më thonë, kur të nëzhejët koha, nuk për edhim. Ajo është një diçka një masë që ndodhë me virus gjithmonë, kur nëzhejët koha hekën, nuk për edhim. Nështë ta kemi me pas një ullje, po ka me shpërty vala e dytë. Dhe më thonë, duhemi mu përgadit që edhe në tjetërin vit ka me vazhdu kjo, nështë ta duhemi mu përgadit që kemi me jetu edhe me qitë virus. Po njëherë për njëherë, veri sa nuk ka, dhe më thonë, jemi në qëtë situatë që jemi, duhemi njësë gjithmonë që krejt lufta fronti, që shë po e potencoj edhe profesorin Lull Raka, fronti i parë jemi na njerëst. Nëse na nuk jemi të kujdeshëm, atëherë, dhe më thonë, numri ka me urit edhe është e kotë, lufton krejt personeli shëndetësor, për nëse ti nuk je i kujdeshëm, nuk je të e një mu, dhe më thonë, asë qatë infektolog, asë mjekun tjetër nuk je të e një mu. Kështu që këshila jam është, nëse një mend e do një vetën, se gjithmonë duhet më njësë me dash vetën mas pari, nëse një mend e do një qëtë shtetë, nëse një mend e do një shëndetin e juj, edhe lirin që po luftoni me fitu, pra të më u këthu jashtë, atëherë që ndroni në shpe për njëherë, deri sa ta fitojmë që të luftë bashkë. Marko, do është me thonë diqka? Pa ne, ja sam samo osetio potrebu kada si pitala vezano za ekonomiju. Mislim, osetio potrebu da ljudima kažem da moraju da misle o tome. Ja sam inspiraciju dobio kada sam vidio jednu sliku i koja prikazuje tsunami. Tsunami je pojava koja dolazi s mora kao veliki talas, ali obično mu prethodi zemljotres. Mislim da mi virus, odnosno pandemiju korone, trebamo da posmatramo kao taj zemljotres koji nas jako drma. Ali ono što je još veća opasnost jeste svetska ekonomska kriza koja sledi. Mislim, indikatori svemu tome jeste da u Kaliforniji imate 16 miliona ljudi koji se javilo i traže državnu pomoć kao nezaposlena lica. Zamislite šta će se desiti
desiti u manje razvijenim ekonomijama. I generalno mislim da svi, pogotovo institucije, trebaju da budu srećne, što imaju ovoliko mladih, kreativnih ljudi i da moraju njima da posvete više pažnje kad sve ovo prođe. Jer ulaganje u velike biznise jeste dobro, ali je oporavak ekonomije lakši ukoliko imamo male i srednje preduzeće. I za kraj bih iskoristio priliku da se, to sam pre propustio da kažem, mislim da je jako važno, da institucije pomažu, ali da bez međunarodnih donatora koji takođe pomažu svima nama, bilo bi još teže. I moja obaveza da se zahvalim i UMNIK-u i svim ostalim donatorima koji nam omogućavaju da pomažemo svojim prijateljima i komšijama. Šaban. A ki te naj shpikje qysh me kalu qëtë fazë, për çka do të më bogati? Unë kam një shpikje, le themi, që nuk është shpikje, po që duhet të aplikohet. Po. Mos nisëm nga ajo thonja e Katëresë që thotë ra ky mërt dhe u pam. Ne besoj që mësum shumë prej kësaj pandemie. Dhe doli në hapësirë në sipërfaqe kreativiteti të rive, bashkëpunimi dhe gatishmëria për me u luftu një armik i panjohur. COVID-19 është armik i panjohur. Dhe që ndërlidhem edhe me pyetjen që e bëni pak përpara Besartit atje, po, unë mendoj që është koha që kjo rini me këtë kreativitet, me këto kapacitete që kanë edhe intelektuale, po edhe materiale, edhe të tjerat, pajisje, në bashkëpunim me institucionet arsimore, bashkarisht, edhe të tjerat shtetit, të krijojnë bashkëpunim të ngushtë, për shkak se deri tashti kanë qenë segmentet të ndarë. Do thotë ka qenë ndarë sistemi arsimor për bizneseve, nuk ka pas komunikim dhe kjo situatë na tregoi se sa i mirë mundet me qenë komunikimi. Po, inshallah, nuk bie të harrojmë neve, për shkak se në gjendje të vështira ne grumbullohemi, po kur të kalon, harrojmë edhe fillojmë me të vjetrën. Krahasohet që kjo me sfidat që ki pasi reporter luftën, front luftës, ajo është ndaj janë të pakrahasueshme. E ke plumbin e din. Këtu nuk din ka të vjen. Atje ke ditë me mpojt, ose ke ik, edhe ke shpëtu, këtu s'ke ku ik. A ke ku shkon momentalisht, a ko, po e largohemi prej, a mundesh me shku dikun tjetër? Jo, prandaj, kjo është ajo që ka në bënd të fort tash neve dhe në bënd që kemi një shpresë shumë të madhe, që kretë këta treja dhe të gjithë tjerë që po kanë iniciativa, po kryojnë për të mirën që t'improjmë mjekët, ata të cilët faktikisht po në mprojnë neve, po në mprojnë substancën e temit populli, jo vetëm Kosovë, kudo, që kjo të merët një përvoj dhe të vazhdojmë ne institucionet, fakultetet, universiteti, institucionet tjera, të bashkëpunojnë me këta djemë dhe vajza, ose me këta ndërmarrës të ri, që bashkarisht, jo vetëm habi, se habi mund krijohet, po ku është bashkëpunimi, po të ketë bashkëpunime dhe të vim dhe të kësa inovacione që kryojnë shemë të formoni, ose që e modifikon dhe temi Besartit atje në prizren idejnë, nuk mundet me një printer, po hajde ta bëjmë një tjetër, dhe këtë kjo duhet një bashkëpunim maj mirë në mes të njeve. Dhe unë mendoj që kjo shpresa jonë që këtë kapacitetet që i kemi tif usim për avancim, gjithësirë zhvillim, edhe ekonomik, edhe intelektual, edhe një gjithë dolami tjetër të Kosovës. Për fund Flor, kultura varet shumë prej udhtimeve, prej shkëmbimeve ndërkufitare. A duhet një kohë me paramenu një jetë ku nuk kemi me pas letë me shkëmby edhe me udhtu, edhe me adaptu krejt konceptin kulturor? Une po ndërlidhna me profesorin, në Sicili prej nesh, qoftë profesor, qoftë qytetar, qoftë njerës të institucioneve, si ministre, se cili prej nesh duhet me reflektu këtë moment shumë, sepse mo nuk ka me qenë njësoj si ka qenë dje, do tjetë gjithshka më ndryshe, ashtu të si që po pritet dhe si që po funksionojmë ne gjithdo dit. Sigurisht që për neve dhe kufit kanë qenë të mbyllunas, sidomos për Kosovën, por artja dhe kultura e gjenë mënyrën më të mirë për të depërtuar. Ta shpishojmë krejtë institucionet, sidomos është për të vlerësuar puna e tyre, e cila nuk ka mujtë mu së përfaqë, sepse kanë qenë shumë pak njerës kanë marë pjesë, për shambull, në filharmoni, qoftë në ekspozit, qoftë në teatr. Ta është numri bëtë dhe një farloj vedisimi i populatës me rastin e këtyne rjetëve sociale dhe faktikisht të kultivot edhe shia e tyre në këto aspekte. Po gjithsesi, ne duhet të reflektojmë shumë nga pjesëmarësit këtu që ishim në emision,
me këta njerëz të ri, e cila është arma më e fortë e Kosovës, si mendësi, njerëz të cilët kanë organizata ose bizneset e vogla tyre, të cilat bën shembull edhe për rajon, investimet më të mëdha duhet me qenë të Kosovës, pra qeverive në programet e tyre mi futë, mi ndihmu. E qartë që kjo s'ka me kalu letë, krejtë shka mujmë na me bo, edhe ju shikus dhe rumë është me përkra sa ma shumë artistat, vullnetartë, lëshoja një familjes ju i një shfaqje prej teatrove të Kosovës shumë të ndojeni qatë linkë, lëshoja një koncert muzikorë, këqyri një qka pëndodhë në botën e artistave që po i qesin senet online, edhe një kosisht angazhoni një iniciativat ndryshme vullnetare, këqyri një qka ka njerëz nevoj dhe treta, nëse bleni që ato pare që i hargjoni këqyri, apo i qëni pare në prodhimin soma vendor që është e mundën, për me mujtë me vazhdu që ata njerë që i prodhojnë që ato sene me marë rogë dhe me majtë kokën mbi ujnë këtë kohë. Që ka që muj me bo deri tash, edhe fundita, ma e mira që shta Jehona është me nanimu neve, me nanimu neve punëtorve shëndetsorë, e bëni këtë tonight në shpe. Të lutëm, vazhdanim në ashtu kallzo.com, të tajtë në ashtu natën e mirë.